Mirëmbrëma ndërruar televizionistë, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Vasilit. Do ta fillojmë këtë emision të ndërruar televizionistë, duke thënë që sigurisht që do të flasim sot për një drejtësi që e shpresojmë, por që me sa duket është ashtu siç nuk e duam. Dhe e kemi titulluar Drejtësia që vret, dhe që vret për herë të dytë gjyqtaren Fildes Hafisit. Besoj kujtohet të gjithëve kjo histori, një histori që na ka tronditur të gjithëve mbar opinionin publik. Para afër dy muaj bëhet gati një vit nga vrasja e saj, ajo u vra në qendër Tiranës nga bashkëshorti i saj, i cili deklaroi se e kishte kryer këtë vrasje me koshiencë të plot. Ai quhet Fadil Kasemi. Në atë kohë, në fakt, u cilësua si kronika e një vrasje të paralajmëruar, pasi kush jetonte afër kësaj gjyqtare e dinte dramën e saj familjare dhe kërcënimet e herpashershme që kishte marrë. Askush nuk arriti ta ndihmonte dot. Drama bëhet gjithmonë më e madhe, përditje më e madhe. Fadil Kasemi, për shkak të një ngërçi në sistemin e drejtësisë, për shkak se shumë shpejt mund të mbarojnë afatet e paraburgimit, mund të jetë i lirë, si të gjithë ne në rrugë, pasi ka vrarë bashkëshorten e tij në qendër të Tiranës, një gjyqtare, një njeri që presupozohet të bënte drejtësi për të gjithë ne, duke lënë fëmijët e tij jetim, po jo vetëm kaq, duke lënë të pikëlluar prindrit e gjyqtares Fildez Havizit, të cilët sot shohin nga sistemi i drejtësisë për të marrë një shpresë se në fund fare vrasja e vajzës së tyre do të arrijë të ketë një dënim për personin që e kreu atë. Babai i Fildes Havizit, në fillim të kësaj jave, mes dramës edhe mes shumë dhimbje, ul të shkruante një letër. E shkroi atë letër dhe ja drejtoi institucioneve më të larta të shtetit, duke kërkuar ndihmë për këtë dramë që po konsumohet ende. Edhe që është pikërisht fakti që ky vrasës shumë shpejt mund të jetë i lirë, pa shkuar përpara drejtësisë, pa u gjykuar për krimin që i bëri Fildes Hafizit, familjes dhe gjithashtu fëmijëve të tij. E shkroi këtë letër, e postoi, ne të studios Hapur e kemi, do ta bëjmë publike sot, dhe mbasi e postoi këtë letër, u shtrua për 2 ditë në spital dhe mbylli syt. Ai vdiq dje. Nuk arriti ta shikonte këtë emision, nuk arriti të, le ta themi kështu, edhe të shoh nëse realisht kjo letër do të ketë në një farë mënyre një fund të lumtur, pra që drejtësia do ta dëgjojë thirrjen e një babai që me sa duket marazi dhe brenga janë mbyllur syt përpara parashikimit. Nuk është e thjeshtë sigurisht të menaxhosh emocionalitetin e një ngjarje të tillë, por ne sot jemi këtu për të hedhur dritë mbi këtë, jo vetëm në vrasjen e paralajmëruar të Fildes Hafizit, sepse nuk është thjesht një fat personal, të tilla ngjarje, ndoshta jo tek gjyqtarët, por të gjitha femrat në Shqipëri rrezikojnë të ndodhin për shkak të dhunës së burrave apo të një mentaliteti për cilin do flasim sot. Me keq akoma është që stre këtyre grave vazhdon të mos jetë drejtësia shqiptare. Unë do ju prezantoj panelin e mbrëmjes së sotme dhe hap pas hapi ne do të rikujtojmë të gjithë ngjarjen e vrasjes së gjyqtares Hafizi. Do të risjellim në vëmendjen tuaj çfarë ka ndodhur me procesin gjyqësor. Do të publikojmë në mënyrë ekskluzive pikërisht këtë letër të babait të ndjerë të Fildes Hafizit, që arriti vetëm ta postonte atë, ta jepte në post, por të mos shikonte këtë emision dhe të mos shikonte dot se ç'do të ndodhte me letrën e tij apo me fatin e vajzës së tij të ndjerë. Me mua është Fatos Lubonja, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Klodiana Lala, gazetare në 24. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Çlirim Gjata, jurist, mirëmbrëma. Mirë se erdhët. Pas pak do na bashkohet Oriola Pampuri, deputete e Partisë Demokratike, nuk e dim ende arsyen e vonesës së saj. Dua ta fillojmë me historikun e vrasjes. Çfarë ndodhi me këtë gjyqtare? Një grua e bukur, një juriste e zonja, nënë e 2 fëmijëve, si mbaroi jeta e saj? Ndiqni materialin tonë. 31 gushti 2017 ishte një ditë e zezë për drejtësinë shqiptare. Një gjyqtare 39 vjeçare u ekzekutua në mes të Tiranës nga ish bashkëshorti i saj. Fildes Hafizi ndërroi jetë në vend, brenda makinës së saj, pasi u godit me 2 plumba pistolete nga Fadil Kasemi, i cili u largua menjëherë nga vendngjarja, por u kap pak çaste më vonë nga policia. Duket se ky ishte fundi një kronike të lajmëruar, pasi problemet mes Fildes Havizit dhe Fadil Kasemit ishin të njohura për organet ligjzbatuese.
Por çfarë detyroi Fadil Kasemin t'i merrte jetën nënës së 2 fëmijëve të tij? Shkak ishin problemet familjare dhe fakti se gjyqtarja ishte divorcuar prej tij. Divorci mban datën 20 maj 2015 dhe duket se nuk është pritur as pak mirë nga Fadil Kasemi. Për këtë arsye, vetëm 2 muaj më vonë vjen tentativa e parë e këtij të fundit për të vrarë gjyqtaren. Në 20 korrik 2015, ai konfliktohet fizikisht me ish bashkëshorte në plazhin e Golemit. Në çantë mbante edhe një pistolet që fatmirësisht në atë kohë nuk arriti ta përdorte. Pas kësaj ngjarje ai u dënua me 3 vite burg për armbajtje pa leje dhe dhunë në familje, por amnistia e nxori nga qelit 8 muaj më herët se dënimi i dhënë. Pas lirimit në 14 janar të 2017-s, Fadil Kasemi ka vazhduar kërcënimet ndaj ish bashkëshortes me argumentin se ajo nuk e linte të takohej me fëmijët. Në mars të vitit të shkuar, gjyqtarja mori një urdhër mbrojtjeje për shkak të kërcënimeve me vdekje që i vinin nga Fadil Kasemi. Por ky i fundit nuk hoqi dorë nga plani i tij dhe në 31 gusht të vitit 2017 e qelloi ato për vdekje. Vetëm pak çaste pas kësaj ngjarjeje, Fadil Kasemi u arrestua nga policia dhe e pranoi krimin, duke thënë se vrasjen e kishte kryer me koshiencë të plotë. Por duket se saga fatkeqe e familjes së gjyqtares së ndjer nuk do të mbyllej me kaq. Kjo sepse për shkak të ngërçit të krijuar si rrjedhoi reformës në sistemin e drejtësisë, gjykata ende nuk ka nisur shqyrtimin e kësaj dosjeje. Nëse një gjë e tillë nuk ndodh deri në 31 gusht të këtij viti, atëherë Fadil Kasemi rrezikon të lirohet nga burgu për shkak të tejkalimit të afateve të paraburgimit. Kjo do të ishte dhe vrasja e dytë e Fildes Hafizit. Lina Lala, duhet ta fillojmë bashkë, e ke ndjekur nga afër gjithë çështjen që nga momenti i parë apo jo, për gjithë teleshikuesit që të kuptojmë nga pikpamja proceduriale. Çfarë ka ndodhur me dosjen e Fadil Kasemit, vrasësi të gjyqtares Hafizi? Pas krimit të rënd që kreu në zemër të kryeqytetit, Prokuroria për krime të rënda në fakt përfundoi brenda një afati të shpejtë dhe rekord hetimet për Fadil Kasemin dhe dorëzoi dosjen e tij për gjykim pranë gjykatës për krime të rënda. Nuk ishte në fakt shumë ditë dhe nuk u zhvilluan shumë seanca në këtë gjykatë për shkak të një vendimi të gjykatës së lartë, i cili bëri edhe një shpërndarje të dosjeve të cilat nga krimet e rënda duhet kalonin tek gjykatat e shkallëve të para, dosje të cilat në fakt nuk lidheshin me korrupsionin. Për të mos futur në një rreth vicioz shikuesin, sepse është gjuhë shumë teknike, kjo dosje ju dërguaj gjykatës Tiranës, po ndërsa pritej që të niste gjykimi për Fadil Kasemin, dhe që sipas të ligjit ai rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm, doli një vendim i dytë i gjykatës së lartë që në fakt ishte disi edhe më i koklavitur. Bënte një ndarje të çështjeve para dhe pas një gushti të 2017-s kur hyri në fuqi edhe kodi i ri i procedurës penale. Në këtë moment, gjykata e Tiranës e ndodhur përpara këtyre 2 vendimeve që në fakt po lexohen ndryshe nga gjykatës të ndryshëm dhe nga trupa gjyqësore të ndryshme, vendosi t'i drejtohet gjykatës së lartë me një kërkesë për të vendosur se cila gjykatë do të mund dhe kishte kompetencën për të gjykuar dosjen penale ndaj Fadil Kasemit. Pikërisht në këtë moment, fakti që i kam ndjekur nga afër seancat gjyqësore, aty ku realisht media është pranuar, sepse ka patur edhe seanca paraprake ku ne nuk jemi lejuar, kam parë një shqetësim të shtuar të familjarëve të Fildes Hafizit. Në kontakte që kam patur me motrën kryesisht, për shkak se prindrit ju e thatë Bynjamin Hafizi, babai i gjykatës së ndjer, për fat keq ka ndruar jetë ditën e djeshme, motra Amelia ngrinte shqetësimin dhe thoshte që ne po na vrasin për së dyti, motrën tonë nuk po e lën të prehet e qetë për faktin që po ngrihet një sistem dhe një mekanizëm i tillë, nuk e di nga kush dhe në çfarë forme, por ne mendojmë edhe kemi dyshimet tona që autori dyshuar do të dalë i lirë. Dhe përveç sa i na mori motrën, ne ndihemi të kërcënuar, sepse unë jo vetëm po rris 2 fëmijët e mi, por po rris edhe 2 fëmijët e motrës, të cilët kanë ngelur jetim. Dhe shpresa e tyre vetme jam unë. Sipas saj nuk duhet ekzistonte fare opsioni dhe realisht nuk duhet ekzistojë fare opsioni për një lirim të mundshëm të Fadil Kasemit. Familja shprehi me shqetësim që janë 10 muaj kohë që do duhet që Fadil Kasemi ta kishte marrë dënimin e drejtësisë dhe nuk do duhet të pritej kaq gjatë për një krim që ai e ka kryer në mes të Tiranës, ka provat mjaftueshme, e ka pranuar vetë, janë të zbardhura të gjitha arsyet dhe motivet dhe nuk është e nevojshme që pas ngërçeve ligjore, pas interpretimeve të ndryshme, të tentohet për të quar në gjendje të lirë këtë personi i cili pra janë arsye proceduriale
që mund të nxjerrin bllokimi i gjykatës lartë apo arsye të tjera, të qëllimshme ose jo, kjo e vlen të diskutohet, pastaj do të diskutojmë edhe me gjatën, që mund të nxjerrin të vrasës të lirë. Në qoftë se kalon afati 1 vjeçar, zoti Gjata mund ta shpjegojë nga momenti i kryerjes së veprës penale ekziston që dhe nuk ka një vendim të formës së prerë, ekziston rreziku që personi dyshuar të lirohet në një masë më të lehtë sigurie. Nuk na shpjegove pse gjykata e lartë nuk ka vendosur se pse është puna të cilë ka gjykata. Sepse gjykata e lartë nga 19 antar që duhet ketë normalisht ka vetëm 9 të tillë. Çka do thot, deri në këto momente që ne flasim, unë nuk e di qëndrimin që do të mbajë gjykata e lartë, por është në një ngërç të madh institucional për shqyrtuar çështje. Sigurisht janë disa çështje prioritare dhe kjo është thirrje për gjykatën e lartë, e cila duhet vendos me shpejtësi, me qëllim që t'i parapri një lirimi të mundshme të këtij autorit të dyshuar të ngjarjes, por deri në këto momente është në ngërç dhe ka vështirësi ligjore për shqyrtuar këtë çështje. Pra gjykata e lartë nuk ka quorumin e nevojshëm për të marrë një vendim. Ka quorumin, por ka të paktën 12 ose 13.000 çështje që presin në radhë. Sigurisht që ka prioritete, por nga ana tjetër ka edhe çështje tjera, të cilat janë masat e sigurimit dhe gjykata nuk po mblidhet dot për ta shqyrtuar këtë çështje. Dhe faleminderit që bëri këtë pyetje sepse realisht duhet sqaruar, për të kthyer te familjarët, motra më tha një gjë që unë dua ta transmetoj në emër të saj, për shkak se familja Hafizi ka tashmë fatkeqësinë, më tha që unë nuk do të gjej dot qetësi derisa vrasi me motre të dënohet. Por nuk dua që babai im dhe nëna ime e cila vuan nga ishemia të ikin nga kjo botë pa parë që vrasi i vajzës së tyre është dënuar. Dhe për fat keq babai nuk e pa këtë moment, pra nuk e pa vrasin e të bijës të shkoj prapa hekurave për një krim që ai e ka pranuar tashmë. Dhe pyetja që ngrej sot unë si gazetare, gjithë kjo reforma në drejtësi, e cila të gjithë shqiptarët e presin prej 5 vitesh. Çfarë solli, çfarë po prodhon dhe është kjo drejtësia që ne duam? E qartë, ne do të mundohemi se cilin këndvështrimin e vetë të japim përgjigje kësaj pyetje, po dhe pyetjeve të tjera. Dua ndihmën e një juristi si zoti Gjata, pse është kaq e vështirë të dënohet një njeri i cili ka pranuar edhe krimin e tij, zoti Gjata? Ka shumë faktorë, nëse më lejon, të shpreh, të shfrytëzoj pak edhe rastin ose nga televizioni të shpreh ngushëllimet të familjes, edhe për faktin që unë gjyqtarën fjalë kam pasur studente në magjistraturë dhe sinqerisht ndjehem shumë keq. Edhe jo vetëm edhe si njeri edhe si pedagog kur shoh ose dëgjoj probleme të tilla, gjëra të tilla. Vrasja e një gjyqtari është shumë e rëndë. Vrasja e çdo kujt është shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Vrasja e çdo kujt është shumë e rëndë. Shtohet 2 fish sepse është edhe grua, të vrasësh një grua është tepër e rëndë. Plus pastaj edhe një gjyqtar që është në detyrë dhe s'po i hym pastaj të gjitha rrethanave se ndoshta s'është as momenti tani, po të kthehemi tek çështja që parashtroi Klodi shumë ashtu. Është çështje tekniko-procedurale, nga ato të cilat sa herë është diskutuar reforma në drejtësi, kemi thënë po merreni me gjërat e mëdha dhe nuk po i lini të voglat siç kanë qenë, ndërkohë që janë pikërisht të voglat që prishin të madhen, krijojnë vrima hapësira gjitha, ku mund të hyjë korrupsioni pa hapësira gjitha. Kam një pyetje të parë, në impresionin tuaj, me sa dëgjuat, mund të jetë qëllimshme kjo gjë apo është thjesht procedurë? Konkretisht nuk mund të them është apo s'është, po me mundësi dhe mund të jetë, me çapo shohim e dëgjojmë për ditë mund të jetë qëllimshme. Për ta liruar ose për ta humbur, për tu liruar në kuptimin që kalojnë afatet e paraburgimit, po kjo nuk e pengon që të gjykohet dhe dënohet ai nesër, po ku ta gjesh pastaj, ku ta kapësh me atë. Nesër po kapim dot, po vlerës është histori e gjatë. Tani vetëm të qëndroj te ajo. Problemi është tekniko-procedural. Gjykatat kanë bërë ping-pong me njëra tjetrën, duke shfrytzuar këto kleçkat procedurale, është kompetencën tënde, nuk është në timen, ai ja ka kthyer, ky e ka ardhur. Dhe ka përfunduar në gjykatën e lartë, e cila është organi i fundit që zgjidh konfliktin e kompetencës midis gjykatave. Kujt gjykata i përket, brenda 30 ditëve duhet ta gjykojë. Gjykata e lartë ka një ngërç. Ade po vin tani edhe ishte ai presidenti i SHBA-së që e tha që pa gjykatë kushtetuese, që s'kemi fare praktikisht gjykatë kushtetuese, me një gjykatë e lartë nga 19 gjyqtarë janë 9, në muajin shkurt, po s'ka bëj fundi shkurtit, kishte 25.000 dosje të paprekura në gjykatë lartë. Çdo ditë shkojnë 10 dosje, gjykatë lartë. Nuk e di sa është bërë numri tani. Dhe duke qenë në të tilla situata, shto këtu... Zotë Gjafa, 10.000 ju referova vetëm çështjeve penale, sepse pjesa tjetër... Këtë drejt. Unë e moran total. Po të marrim administrative dhe të tjera janë... Se tani s'ka që t'i ndashin kolegja ata kur veç 9 antar janë. S'ka rëndësi.
Sa o parë detaj teknike që t'jemi të kuptueshëm. Pra, këtë po mundohem, duke qenë shto këtu dhe anën psikologjike që ka shkaktuar vetingu. Ka shumë gjyqtarë që çështjet me të sikletshme, çështjet me spec që quhen, çështjet e frikshme, nuk i prekin sa pa kalu vetingu, se nuk e diun se si e ka qeveria historina, si e ka hallin, ndërkohë që qeveria ka shumë dorë të vetingu dhe kjo ka shkaktuar, vetëm gjykatën e lartë që i ka rralla tani, por në tërë gjykatat e prokurorisë të Shqipërisë ka shkaktuar një goditje të rëndë psikologjike në raport me punën, në raport me gatishmërinë, në raport me atë prioritetin që duhet t'i japin hetimeve të tjera. Qëndrojmë te çështja konkrete. Prandaj tani gjykata e lartë duhet të mlidhet sa më shpejt, t'i jap drejtim të caktojë se s'ka rëndësi më ndaj krimit të rëndë, ndaj gjykata penale e Tiranës ta gjykojë dikush, duhet ta marrë. Nuk është çështje e vështirë nga ana hetimore se është pranuar vepra, janë bërë hetimet, s'ka ne ashtu, thjesht duhet kryen procedurat dhe gjykimit që të mos kalojë afati para burgimit në kuptimin se do ishte shumë goditje e rëndë kjo për familjarët, për shoqërinë, për drejtësinë. Dhe nuk është rasti i parë, si u thot, pse zvarritën, a mund të jetë e qëllimshme. Për këtë nuk mund ta them, se është një ping-pong procedural, domethënë fundit thot e ka një justifikim ligjor, mund të jetë edhe e qëllimshme, nuk e di, se në fundit mërzotëri mund të bëjë edhe kjo zgjidhje një gjyqtar i virtytshëm që do me punu, e merr. Jam si jam kompetent, është diskutueshme, unë e gjykoj, e mbyll gjykimin, hetimin gjyqësor, e dënoj, jap dënimin, shkon apeli e zgjidha kam qenë kompetent apo jo. Po u dha dënimi, iku çështja para burgimit. Më kupton? Pra mund ta bënte po donte. Tani ata shkojnë bëjnë ping-pong. Por, nuk ka kush e di se sa çështjet e tjera që zvarriten. Duke fillu, për shembull, ishte ai rasti që bëri buje, një televizor tjetër e nxori para 10 muaj që i vran djalin. Mbas 10 muaj edhe ajo është me pranim, edhe ajo është para kamerave, është me hetim. Pse man 10 muaj o prokuror? Për një muaj hetim ka ajo çështje. Dhe këtë ta them edhe kështu me kompetencë, unë i di se si janë këto. Për një muaj mund ta çojnë gjykat. E man 10 muaj, sa harrohet, flasim këto skandalet e drogës se çan ministrave një tjetra, liron 3 veta nga burgu. Kjo po që është e qëllimshme që ja bën mua, po sa ka si kjo që shtypi nuk i kap, ka interes, plot njerëzit nuk kanë kohën dot, duke ardhur te letra që u thatë. A di sa letra të tilla çojnë qytetarët nëpër institucione, president, ministër, ambasador, se tani janë bërë edhe ambasadorët, me qindra ditë mund të ketë. Se kur i lexon ata unë nuk e di, pse? Sepse nuk funksionojnë institucionet poshtë. Ata që duhet marrin vendim. Institucion që funksionon është media dhe ne po publikojmë letrën që kemi, letrën e babait të ndjer të Fildes Hafisit, ju kujtoj e hodhen post tonën e kaluar dhe mbyllysit 2 ditë më pas në spital. Nisni materialin. Vrasësi i gjyqtarës Fildez Hafizi, Fadil Kasemi, rrezikon të lirohet nga burgu për shkaqe proceduriale. Të ndodhur përballë këtij fakti dhe ngërçit të sistemit gjyqësor, familjarët e gjyqtares së ndjer kanë vendosur të drejtohen me një letër autoriteteve kryesore të vendit, duke vënë në dijeni edhe ambasadorët e SHBA-së dhe BE-së në vendin tonë. Letra, të cilën studio e Hapur e disponon, i është drejtuar kryetarit të gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjori dhe mban firmën e Bynjamin Hafizit, babai të gjyqtares së ndjer. Zoti Hafizi sqaron nëpërmjet kësaj letre se gjyqi i vrasësit të vajzës së tij po zvarritet dhe për këtë arsye ai kërkon veprimin sa më të shpejtë të gjykatës së lartë, ku dosja ka ardhur për të përcaktuar kompetencën e gjykatave më të ulta. Po ju drejtohem juve zoti Zaganjori si kryetari i gjykatës së lartë. Ju lutem të merrni në konsiderat dhe me prioritet këtë kërkesë në mënyrë të tillë që kolegji penal i gjykatës së lartë të shprehet brenda afatit 30 ditor lidhur me gjykatën kompetente për gjykimin e kësaj dosjeje, shkruan Bynjamin Hafizi. Ai shton mëtej se shqyrtimi gjyqësor duhet të fillojë sa më parë në mënyrë që ky vrasës të dënohet siç e meriton, pa u rrezikuar përfundimi i afateve të paraburgimit. Duke kujtuar sloganin drejtësi e vënuar, drejtësi e mohuar, babai i gjyqtares Fildes Hafizi shton mëtej në letrën e tij se po kërkojmë që drejtësia të vihet në vend të paktën kësaj radhe. Jemi të lënduar dhe i vetmi ngushëllim do të ishte dhënia e drejtësisë dhe jo zvarritja e saj. Kjo ishte përmbajtja e letrës që babai i Fildes Hafisit i ka dërguar institucioneve më të larta. Ja ka dërguar e përsërisë edhe një herë kryetarit të gjykatës së Lartë Xhezair Zaganjorit, Ilir Metës, presidentit të Republikës, Etilda Gjonajt, ministres së drejtësisë dhe ambasadorëve Donald Lu dhe Romana Blahutin. Unë po citoj pak rreshta edhe njerë nga kjo letër, ku
Bynjamin Hafizi, i cili ndroi jetë ditën e ndjeshme, thot: po ju drejtohem juve, zoti Zaganjori, sekretari i gjykatës lartë, të merreni në konsiderat me prioritet të kërkesë në mënyrë të tillë që kolegji penal i gjykatës lartë të shprehet brenda afatit 30 ditor të parashikuar në kodin e procedurës penale lidhur me gjykatën kompetent për gjykimin e kësaj çështje penale. Në mënyrë të tillë që të fillojë shqyrtimi gjyqësor dhe ky vrasës të dënohet siç e meriton, pa u rrezikuar përfundimi i afateve të paraburgimit. Ju lutem mos e bëni për në realitet sloganin tuaj drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar. Po kërkojmë vetëm që drejtësia të vihet në vend të paktën kësaj radhe. Jemi të lënduar dhe i vetmi ngushëllim do ishte vënia e drejtësisë dhe jo zvarritja e saj. Mbetem me shpresën në një lëvizje të shpejtë nga ana e gjykatës së lartë. Lubonja, përveç një fat tragjik, është edhe një tregues i qartë për drejtësinë, apo jo? Jo. Tema është e gjerë, tema fillon që nga vrasjet e grave, nga burrat, kemi disa ngjarje tragjike që kanë ndodhur më herët dhe që s'kanë pasur drejtësi ato gratë, vrara, që nga çështja e jetës që se kujtohet, ajo vajza gruaja tjetër që u hodh nga tragedi s'merret vesh dhe gjithmonë lidhet drejtësia në mënyrë ose në mënyrë tjetër janë mbrojtur këta vrasës, ose dalin shpejt nga burgu, nga një herë dhe të lidhur me politikën, edhe me mbështetje politike, nga një herë edhe me korrupsion gjykatësh apo prokurorësh, se për atë flitet që u zhdu kamera e tragedit, për atë tjetrin thuhet që e mbrojti një funksionar i lartë i cili thama një putan ka vrarë për atë erjetën që si kujtohet. Kemi tilla ngjarje të rënda që kjo është një që lidhen edhe me drejtësinë. Në këtë rast, me thënë drejtën, siç e kuptoj unë, e kam vështirë të besoj që bëhet me qëllim, dikush bë me qëllim, sepse ky njeriu ka pranuar të paktën vrasjen, nuk por besoj se tema jonë në këtë rast është tema e asaj se si e bëm këtë reformën në drejtësi dhe se si çfarë po krijon kjo. Kjo është një nga që në fakt e ka bllokuar drejtsinë. Që e ka bllokuar drejtsinë dhe nëse do të më vinte, unë kam qenë gjithmonë kritik në reformës në drejtësi, nëse do më vinte një metaforë për ta përdorur, është një lloj sikur sepse sikur të shtrosh problemin që në spitalet tona të gjithë mjekët janë të korruptuar, dhe atëherë çfarë do bëjmë neve? Do t'i bëjmë një vetting këtyre mjekëve, sepse kanë marrë lekë andaj këtej, dhe bëhet në një formë të tillë që njerëzit duan të kurohen dhe shkojnë do në spital mëse s'ka mjek. Atëherë si e bërë ti këtë reformë? Me çfarë mund të bërë ti? Ky është një dështim total për mua. Ka dhe shenja të tjera. Ky është thelbi i asaj që shoh unë tek kjo ngjarje. Sepse është edhe kjo, në 11.000 çështje, për shembull që thot Lala, ne po marrim vetëm një çështje e cila për shkak të medias, për shkak se gjyqtare ka këtë sensibilitet. Po imagjino sa afate paraburgimi mund të kalojnë ndërkohë që ne flasim dhe sa njerëz të padënuar mund të dalin në rrugë për shkak të vonesës procedurave dhe bllokimit të gjykatës lartë. Po pikërisht pra, domethënë këtu janë mëkatet e sistemit tonë të drejtësisë, që mund të ishte një temë që janë të vjetra, nuk po themi, dhe pastaj vjen një reformë drejtësi që duke u bërë e gabuar, jo vetëm që nuk na krijon sigurinë, sepse dikush më thotë, po jo, sa të kaloj kjo fazë, pastaj mbasi të kaloj kjo fazë, do rrëvihet çdo gjë në rregull. Po mua nuk më duket kështu, po tema është shumë e gjerë. Dhe gjithsesi domosdoshmë diskutojmë tash dhe ajo që tha Gjata që kjo reforma përveç tjerave ka kriju dhe këtë problemin e gjyqtarëve që ose prokurorëve që hezitojnë, që do t'ikin, mund të, domethënë nuk kanë më as ndjenjën e punës ose kanë dhe frikën sepse në çështje të caktuara ka dhe qëndrime politike. Domethënë është një temë shumë e gjerë, nuk e di se ku do ta vëmë theksin, po në fund fare është një gjë dramatike, i tregon për një shtet që funksionon, institucioni i drejtësisë. Domethënë dhe hajtë bëjmë që krahasimin, ishte më mirë apo ishte më keq, se nuk e dim. Cili është alarmi sipas jush, alarmi kryesor? Duke parë edhe thjesht të çështje. Cili është alarmi, cili është këmbana e alarmit që tregon këtë çështje?
Për mua, alarmi kryesor ndoshta nuk lidhet me këtë ngjarje. Për mua, alarmi numër 1 është kapja e drejtësisë nga një forcë e vetme dhe përdorimi i drejtësisë. Ndoshta kjo ngjarje nuk përdorimi i drejtësisë për qëllime politike, për fshehur krimet e tyre, korrupsionin e tyre, etj. etj. Ky është alarmi numër 1. Alarmi numër 2 pastaj është një reformë që tenton të paktën disa thonë po mira në politikanët mund të shpëtojnë, nuk do t'i preki prap, po do ketë drejtësi për popullin e thjeshtë, sepse do vijen gjyqtarë të ndershëm. Është kjo ideja që do vijen gjyqtarë të ndershëm që s'kan vjedhur ose kështu, por të paktën gjyqjet e kësaj natyre, nëse ta fusim këtë në një gjyq normal pa konotacion politik, do të jenë më të ndershme, nuk do të ketë nevojë njerëzit të shkojnë të korruptojnë avokatët, të shkojnë të paguajnë, të bëhen sekser në vend që të jenë avokatë etj. Siç flitet për sistemin tonë drejtësi. Unë dyshoj shumë edhe për këtë se mund të rregullohet në këtë formë, kaosi që është krijuar mund të krijojë edhe më shumë hapësira. Edhe kështu që politikanët të shpëtojnë dhe të rregullohet për qytetarin e thjeshtë. Po pikërisht pra, edhe unë po që drejtësia e kapur nga politika s'ka drejtësia për qytetarin e thjeshtë. Padyshim. Se të thonë është i mbrojtur gjyqtari dhe të korruptohet. Dhe gjyqtari i mbrojtur për qëllime politike do ta përdorë atë pushtet për tjera. Kjo ishte formula që e solli drejtsinë, prandaj kemi thënë, reforma filloi nga pasoja, të shërojë se mund jenë të pasoja, fillohet nga shkaku që është politika, dy do të fillonte. Po pra. Kjo është unë i kësaj teze kam qenë. Pampuri, kemi një grua të vrarë, një vrasës që ka pranuar krimin, që rrezikon të jetë i lirë nga burgu. Çfarë është për ju kjo situatë, si deputete, si aktiviste, si antare në Komisionet për Drejtat e Njerëzit në Parlament? Unë jam kryetare në Komisionet për Barazinë Gjinore, gjithashtu kam punuar, kam një përvojë disa vjeçare si psikologe, kam punuar në zyrën time dhe të them të drejtën, përpara se të hyja në studio, po e ndiqja prapa kamerave rastin konkret, e kam ndjekur që në momentin që ka ndodhur dhe sinqerisht jam ndjerë e ndinjuar jashtëzakonisht shumë e prekur. Dhe tani më shumë akoma, sepse tani ajo familje pësoj për së dyti dhe akoma më fort një zhgënjim të madh nga drejtësia. Një zhgënjim të madh dhe në një farë mënyre u vra për së dyti. Në fakt, rasti i zonjës i të ndjerës Hafizi nuk është i vetëm, ka ju a them këtë sigurisht nga praktika, nga puna ime në praktik, kam i qindra rastet tjera, të cilat disa nuk referohen, disa duan të referohen, po nuk din ku të referohen, sepse nuk kanë besim në të shumë të rasteve të referohen diku, dhe me të drejtë, kësot, konfirmohet mungesa e besimit të tyre. Të gjitha ato gra, të cilat duan të referojnë dhunën e burrave, dhunën që kanë në shtëpi, kërcënimet që kanë nga bashkëshortët, të gjitha ato duan të referohen diku, duan të mbështeten diku. Po nëse përballen me një drejtësi të tillë, nëse përballen me një drejtësi e cila vetëm drejtësi nuk mund të jetë. Dhe unë jam dakord me të tre parafolësit të cilët parashtruan shumë mirë çështjen dhe do të thoja që një reformë në drejtësi e njëanshme ndihmon pushtetarët, ndihmon bashkëpunëtorët e tyre, por dëmton fort qytetarët e thjeshtë. Dhe kjo ka ndodhur sot. Sot qytetarët e thjeshtë janë të pambrojtur. Dhe për më shumë, ne, në rastin konkret, kemi një gjyqtare. Dhe një qytetar, një zonjë, e cila ndodhet në një zonë, do të thoja, larg metropolit, larg Tiranës, e cila nuk ka asnjë mbështetje, nuk ka një arsim, nuk ka një mundësi ekonomike, e cila është në një ambient, në një mjedis të dhunshëm, e cila kërcënohet çdo ditë, çdo orë, çdo minutë, së bashku me fëmijët e saj, me jetë, dhunohet çdo ditë. E dini se çfarë ndjen ajo përpara këtij rasti? E dini se çfarë ndjen ajo përpara kësaj drejtësie? Fjala e parë që thot është që unë nuk mundem të referohem. Do pranoj dhunën deri edhe në vrasjen time. Do doja të mos largoheshim nga letra, i drejtohet disa institucioneve, realisht këto institucione kanë në dorë diçka që do drejtohemi edhe ne të japim një përgjigje, apo babai ndjer ishte thjesht akti i fundit që mendoi të bënte? Atëherë, Eni, me sa informacion kam unë dhe të paktën me sa kam komunikuar me disa nga institucionet, kam informacion që Bynjamin Hafizi, i cili tashmë nuk jeton, i është drejtuar në fakt edhe me një tjetër shkresë personalisht presidentit e Republikës, i ka kërkuar takim në fakt, në mos gabohem gjatë ditës së hënë, nuk mund të konfirmoj dot nëse është realizuar takimi. Kam informacion nga familjarët që gjithashtu presidentit e Republikës i është bërë edhe një kërkesë lidhur me trajtimin financiar të familjes
pra të fëmijëve të Fildes Hafizit, sepse pas vdekjes, vrasjes së nënës dhe burgimit të babait, nuk kanë mundësi financiare për të jetuar. Për momentin ndihma e vetme që po u jepet është një qera e shtëpisë që u paguhet nga Bashkia e Tiranës dhe sigurisht janë në kujdestari të përkohshme derisa gjykata të vendos në kujdestarinë e tezës së tyre Amelia Aslanaj. Nuk e di nëse ka patur reagim institucional, të paktën nga Ministria e Drejtësisë nuk më është dhënë një përgjigje e tillë, gjithashtu nga gjykata e lartë nuk ka marrë një përgjigje të prerë nëse kolegji penal i gjykatës së lartë do të mblidhet me prioritet për ta shqyrtuar këtë çështje dhe për të vendosur lidhur me kompetencën. Sigurisht zoti Gjata, por edhe unë sqarova faktin që në fakt gjykata e Tiranës nuk ka bërë asgjë të jashtëligjshme duke kërkuar sqarimin e kompetencës. Por shqetësimi i familjarëve është i drejtë dhe sigurisht duhet vënë theksi aty. Pra, është një çështje e cila duhet ta vërë në lëvizje gjykatën e lartë. Nëse ka patur një reagim tjetër institucional nga këta institucione dhe u janë përgjigjur familjarëve, këtë nuk di ta them. Por ajo çfarë unë di të them, në kontaktet me ta, kam arritur të perceptoj një shqetësim të shtuar, kam arritur të perceptoj një dramë të dy që po u shkaktoi atyre, përveç humbjes së motrës edhe vajzës së tyre, ekzistonte frika e madhe ndër familjarët se ky person i dyshuar mund të lirohej. Sigurisht nuk e kanë pritur mirë edhe fëmijët, të cilët janë të dy në moshë të mitur. Pra është një situatë pa dashur të paragjykoj as pak autorin e dyshuar, sepse Fadil Kasemi deri në këtë momente që ne flasim nuk është një person i dënuar, pra prezumohet i pafajshëm, zoti Gjata e din sipas ligjit, por gjithsesi e ka pranuar krimin, kështu që. Në moment më tepër kështu familjar. Akoma s'ka vendosur kujdestarinë e fëmijëve gjykata? Ka jo, një 2 vazhdon vjet ajo. Procesi në Kur në gusht bën 2 vjet. Muaj, 1 vit bën. 1 vit. Nuk e ka zgjidhur as çështjen e kujdestarisë, janë në kujdestari të përkohshme. Sa filozofi do, janë mbi 10 vjeç, sa di unë janë mbi 10 vjeç. Zoti Gjata, që ta kuptosh, vajza është 17 dhe djali 15, por është një histori e cila ka mbartur dramë që në fillesat e saj, që në momentin e ndarjes ka nisur një konflikt i fortë mes të ndjerës Fildes Hafizi dhe ish bashkëshorti i saj Fadil Kasemi. Dhe këto probleme po transmetohen tashmë dhe në një farë mënyrë po vinë tek drejtësia. Pra janë një konflikt se Fadil Kasemi del jashtë, ai ka autoritetin e babait. Jo, po fëmijët ka mjeshtë e ti, janë mbi 10 vjeç. Janë 17 dhe 15. Patjetër ato janë vendosin vetë, kanë të gjitha kompetencat për të vendosur me kohë. Jo 100%, po pyeten nga gjykata, janë detyruar gjykatat të marrë mendimin. 15 vjeç është ende minoren. Po, evident 18 minoren është, po mbi 10 vjeç, është në praktik edhe në ligj, që pyeten nga gjykata dhe në pranit psikologës dhe me mendimi psikologës. Tu problemi është pse ka zvarrit tash i vit gjykata kur mund ta kishte zgjidhur paktën këtë moment. Burokratik është si moment. Jam ende me vonesë, por përpara se të kaloj në një hapësirë publicitare, njoftohem nga regjia që ka një reagim nga Presidenca e Republikës që kërkon të jetë me ne në lidhje të drejt për drejt telefonike. Është zëdhënësi presidenti Tedi Blushi. Në mos gaboj. Mirëmbrëma, Blushi? Mirëmbrëma. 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 Faleminderit që reaguat shpejt, po jam kurioze të di edhe arsyen e reagimit. Së pari, është e vërtet që ka patur edhe një letër drejt për drejt vetëm për zotin Meta nga babai i së ndjerës gjyqtares Fidles Havizi, Bynjamin Hafizi, i cili edhe ai vetë ndroi jetë vetëm një ditë më parë? Së pari më lejoni të sqaroj faktin që Presidenti i Republikës ka qenë i pari që ka dënuar me forcë vrasjen e gjyqtares së ndjerë, madje ka pasur dhe mbledhjes Fildez besoj Klodi do ta mbajmë mend shumë mirë, në cilën fokusi i cilit ka qenë pikërisht shqyrtimi i ujëve të mbrojtjes nga gjyqtari Hafizi, por është trajtuar gjithashtu dhe çështja e një tjetër viktime të Regjia do doja të më ndihmoj me një audio më të mirë. Po Blushi? Më dëgjoni, domethënë dua të kujtoj faktin që presidenti ka qenë zyrtari i parë i Lartë Xhezair ka reaguar dhe ka dënuar me forcë vrasjen e gjyqtarit Hafizi. Mos harroni që me kërkesën e presidentit ka pasur një mbledhje të KLD-s për këtë çështje, ku në fokus të saj kanë qenë urdhat e mbrojtjes nga gjyqtari Hafizi, por edhe rasti tjetër i të ndjerës Liliana Ruko nga Fieri, e cila u vra barbarisht nga bashkëshorti i saj. Gjithashtu dua të kujtoj faktin që Presidenti i Republikës, jo vetëm në momentin që ndodhi ngjarja, por ka përsëritur në mënyrë të përsëritur fakti që gjatë gjithë mandatit të tij si Presidenti i Republikës nuk do të me falje të ndihmi asnjë person që është dënuar për dhunë në familje dhe njëkohësisht ka për të ditur se çdo amnesty të veprave penale të dhunës në familje apo të lidhura me to.
Dua të konfirmoj faktin që Diana ka të drejtë, sikur dua të kundërshtoj ose le të themi pa dashur të kritikosh faktin që zoti Gjata pretendon që nuk dihet kur institucionet kanë përgjigje. Dua të konfirmoj faktin me baban e ndjerë të zonjës Hafizi, nuk ka pasur vetëm një, po mund të konfirmoj faktin ndjenjime 4 ose 5 takime në presidencë me qytetarin ligjor të presidentit, zotin Dervishaj. Ka pasur disa kërkesa dhe disa letra që kanë ardhur në institucionin tonë, duke filluar nga shtatori deri në momentin që flasin. Madje unë mund t'ja vëre në dispozicion kërkesa e fundit për takim ka qenë në datës 4 qershor, ku babai i zonjës Hafizi vlerëson me presidentin e Republikës si personin e vetëm në këtë shtet, sipas do citoj letrën tek i cili mund të mbështeten sot për drejtësinë e munguar dhe aq e kërkuar nga ne, dhe kërkojnë që të paktën e vënë në dieni presidentin për faktin që kanë kaluar 9 muaj nga ngjarja dhe akoma nuk ka filluar shqyrtimi gjyqësor i çështjes, duke rrezikuar sipas fundimin e fateve të parabugimit pra ndrinë dhe shqetësimin le të themi të lirimit të autorit të kësaj ngjarje. A ka kompetencë, a zhvilluar takimi e para dhe dyta, a ka kompetencë, a ka ndonjë kompetencë reagimi institucional presidenca dhe presidenti i Republikës? Ja, domethënë ju lutem vetëm më lejoni pak kohë për të observuar. Pra, kjo kërkesë ka ardhur në datën 4 qershor të këtij viti pra në institucionin e presidentit. 3 ditë më parë. Në datën 5 qershor, institucioni i presidentit ka kthyer përgjigje zyrtare zotit të ndjerit Bynjamin, ku institucioni i presidentës e vënë në dieni të faktit që nga verifikimi para faktit që ne institucion pra dhe informacionin që është marrë nga institucioni i presidentës të kuptuar se ky proces gjyqësor pra vazhdon të jetë ende në organet gjyqësore. Konkretisht, unë do t'ja vëre ju në dispozicion, ndoshta nëse doni patjetër. Takimin të letrës që institucioni i presidentës ja ka dërguar të dieni edhe kryetari i ministrit të drejtësisë, 2 ambasadorëve të SHBA-së dhe të BE-së dhe sigurisht edhe të ndjerit zotit Bynjamin Hafizit. Dhe reflektuar sa më sipër, institucioni ka shprehur bindjen se kjo çështje do shqyrtohet brenda fateve ligjore dhe ndërkohë garantohet që presidenti i Republikës bën atë gjithë konizës kushtetuese dhe ligjore në fuqi, do ndjek me vëmendje të gjithë shqetësimin që ngrit në kërkesën e tij me zoti Bynjamin dhe i shpreh bindja se qoftë edhe besimi se kjo çështje do shqyrtohet në përputhje qoftë me dispozitat ligjore materiale dhe proceduriale, sigurisht dhe në përputhje me gjitha parimet kushtetuese për realizimin e procesit gjyqësor të drejtave të babai. Kam një pyetje nga kolegja Lala, të lutem Blushi, po? Po Lala? Zoti Blushi, ju thatë pak më parë që keni marrë disa letra nga familjarët e të ndjerës Fildes Hafizi. A mund të na shpjegoni se ku konsistojnë këto letra, pra çfarë kërkojnë tjetër familjarët përveç ndërhyrjes në për të ecur procesi përpara, ku konsistojnë, cilat janë kërkesat e tyre? Unë ju sarove më parë, nuk ka pasur vetëm letra, ka pasur dhe takime në dijenin time 4 ose 5 takime në president, qoftë me motrën e zonjës Hafizi, ashtu edhe me babain e saj. Kërkesat e tjera kanë qenë kërkesat për lidhur me mundësinë e dhënies së ndihmeve financiare për familjen e ish-gjyqtarit të ndjerë. Mund t'ju vënë në dijeni për faktin që në 10 tetor mos gaboj të vitit të kaluar, në një kërkesë drejtuar presidentit të Republikës dhe KLD-s, Bynjamin Hafizi, pra babai i ndjerës, kërkonte të tjera ndihmë mbi nevojën për rishikimin e pensionit të lidhur për fëmijët e vajzës së tij, pasi shuma që ishte vënë nga shteti, ai e konsideronte një shumë simbolike, shumë të vogël, që sipas tij nuk mburon dot asnjë nevojë personale, ushqimi, veçmbasje, shkollimi. A mund të ndërhyjë institucioni juaj në lidhje me këtë çështje? Ja, sigurisht, institucioni jonë i ka dërguar letër Ministrisë së Financave, mund të avem dispozicion dhe këto, i ka dërguar letër Ministrisë së Shëndetësisë, zonjës Manasiliu, zotit Ahmetaj, kundër të tjera pra, i vinte në dieni për shqetësimet e ngritura nga babai i zonjës Hafizi dhe në emër të institucionit, pra, ka një letër të KLD-s e iniciuar sigurisht nga presidenti i Republikës i njerëz kryetari i KLD-s, ku i kërkoi mundësi këtyre ministrive pra që të shihnin
të shikni jashtë si ligjore mbi mundësinë e akordimit të mjaftueshëm për të dy fëmijët e sëndjerës, sepse kishte pretendim nga familja që shuma e akorduar nuk ishte mjaftueshme. Gjithashtu mund t'i konfirmoj që në 3 mars, në mungesë të një hektimi të tim, ka ardhur një tjetër kërkesë në institucionin tonë. Ku kërkojnë ndihmë sepse sipas babait të sëndjerës, institucionet e tjera shtetërore nuk po zgjidheshin në lëvizje për të plotësuar të kërkesën për rritje le të themi të pensionit. Gjithashtu, ne kemi dërguar letër qeverisë, për Këshillit të Ministrave, kemi në datën 3 mars, mos gaboj të këtij viti. Sekretari i përgjithshëm i institucionit i ka dërguar sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, ku e vetë në djeni faktin që të shihet në pasi pensioni posaçëm për fëmijët e sëndjerës, mos gaboj bëhet fjalë për shumë aktuar është 45.000 lekë të vjetra, i akorduar familjes së Fildes Hafisit për të rritur dy fëmijët e sëndjerës. 4.500 lekë. I përcjell pra qeverisë tashmë, duke mos pasur le të një reflektim nga dy ministrit, i ka përcjell qeverisë këtë shqetësim të familjes. Dhe sa më sipër tha i kërkonte mundësinë që të vlerësohej edhe një herë le të themi diskutimin interinstitucional për akordimin e pensionit të posaçëm vetëm mjaftueshëm për fëmijët e sëndjerës. Jam e qartë. Disa shkresa që nga institucioni jota dërguar jo vetëm ministrive, por së fundmi dhe qeverisë. Mund t'ju them gjithashtu që deri në familja ne ja kemi dërguar kërkesën në 3 mars, ende nuk kemi marrë një përgjigje nga qeveria, sepse ndoshta nuk e di, e kanë shqyrtuar, e kanë parë. Pra, presidenca nuk ka marrë ende një përgjigje nga qeveria për këtë pension që nevojitet deri në moment që flasim fëmijëve të sëndjerës Hafizi, pra për të arritur atë pasi shuma është minimale, e kuptoj. Pra, po na garantoni ndërkaq edhe për vëmendjen jo vetëm për këtë çështje financiare, por edhe për faktin për ndjekur procesin nëse ai do të shkojë deri në fund apo jo? Blushi. Sepse sikur të konfirmova pra fiks ditën në 4 qershor ka ardhur letra e babait të ndjer dhe në datën 5 qershor të këtij viti ne kemi dërguar direkt letër, i kemi kthyer përgjigje zotit Bynjamin dhe ja kemi dërguar këtë letër për djeni kryetarit të gjykatës së lartë, ministrit të drejtësisë, ja kemi dërguar ambasadorëve Donald Tusk dhe Romana Vlasin, gjithashtu ishin e paguar lidhur me këtë kërkesë. Dhe i shprehemi nga që brenda gjithë kornizave dhe kushtetuesve religjore, presidenti i Republikës, sikundur e kishte shprehur dhe më herët të qendrim do të qartë, Blushi. Blushi në rregull. Në rregull, të falenderoj shumë. Faleminderit edhe për faktin që reaguat më njëherë. Faleminderit e njëherë. Kam një hapësirë publicitare të nevojshme, jam me shumë vonesë publicitet dhe rikthehemi ende të flasim. Rikthehemi në studio Hapur, nderuar teleshikues, jemi në transmetim live, folëm në pjesën e parë. Po në të fjalin që tha zotënsi presidentit, apo ajo te kalua tashmë dhe ishte parëndësi për ne. Megjithatë nëse ke kaq shumë merak gjata. Jo, nuk ishte problemi. Jo, thjesht unë nuk thash nuk dihet kur kthejmë përgjigje. Ju thash duke dërguar njerëzit për hall problemet e tyre, institucione si presidenti, ambasadorët, kryeministri i dërgojnë ndoshta pa pas nevojë sepse nuk funksionojnë institucionet, gjykatat dhe institucionet. E shikoj presidentin dhe sekretari i përgjithshëm, ja çoj sekretarit të përgjithshëm. Unë i kërkova ministrisë, ai kërkoi asaj ministri. Pra burokraci, asnjë zgjidhje nuk ka. Kjo është problemi. Ore, çfarë po bëni ju si institucionet më të larta politike për të bërë të institucionet të funksionojnë? Okej, gjata presidenca e shpjegoi pozicionin e vet në lidhje me letërkombimin dhe ankesat, kështu që të paktën në këtë moment këtë gjë. Njerëzit e shkrej gjën kisha ku mu fal aty, po. Çfarë do të zgjidhin ambasadorët për shembull? E kemi të zgjidhur. Ambasadorët presupozojnë të punojnë zgjidhin të gjitha tani, edhe reformën drejtësi, kështu që edhe njerëzit kanë të drejtën e tyre. Atëherë, kam një sinjalizim që është avokati i Fadil Kasemit, bashkëshortit dhe vrasësit të sëndjerës gjyqtares Fildes Hafizi, i cili do të kontaktoj me ne, sepse
Derisa të marrë vendimin formë prerë, është dyshuar nga pikpamja proceduriale, po e ka pranuar krimin apo jo? Nga pikpamja proceduriale. Nuk ka asnjë kontestim në lidhje me këtë. Ai është vrasësi i gjyqtares Fildes Hafisit dhe besoj këtu edhe nga ana proceduriale jemi në rregull, po ta themi këtë gjë apo jo? Nuk ka shumë. Nuk kemi ndonjë problem. Okej. Ai fajtor do të jetë kur vendimi i gjykatës të marrë formë të prerë. Për gjithë ata që kanë ardhur tani para ekranit, ne kemi publikuar pak minuta më parë në orën e shikues letrën që babai i gjyqtares Fildes Hafizi ka dërguar disa institucioneve kryesore shqiptare me shqetësimin se për shkak të bllokimit të procedurave në gjykatën e lartë ka mundësi që duke mbaruar afatet e paraburgimit, Fadil Kasemi të dalë i lirë dhe pa u gjykuar në përfundim të këtyre afateve. Shqetësimi i tij si prind është pikërisht kjo që vrasja e vajzës së tij të ketë në fund fare një proces, një të dënuar, të bëhet drejtësi për këtë vrasje dhe të mos e vrasin për herë të dytë, siç tha babai i ndjerës Hafizi, i cili edhe vet pasi postoi letrën në presidencë, vajte në spital dhe mbylli syt vetëm 2 ditë mbasi kishte postuar letrën. Kam avokatin në linjë. Mirëmbrëma, avokat. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Keni kërkuar të ndërhyni në lidhje drejt për drejt me ne? Kërkova të ndërhyj jo për të prisur rrjedhën e emisionit, por për të objektuar diçka. As nuk mundeni, as nuk ju lejon njëri ta prishni, po unë dua t'ju pyes cili është shqetësimi juaj? Shqetësimi është vetëm në mënyrën e trajtimit, gjëra se po shkohet drejt linçimit ose paragjykimit, derisa flitet për drejtësi vonuar dhe drejtësi të mohuar, unë ju bëj me dije se nuk ka as drejtësi të vonuar as drejtësi të mohuar. Çështja është hetuar brenda një afati në kohën është dërguar për gjykim. Pra gjykatës shkallës parë për krime të rënda, në momentin që ka dalë në gjykim pra gjykatës shkallës të rënda, kanë ndodhur disa ndryshime në kodin e procedurës penale, ku kjo vepër penale ka kaluar... Ne i thamë të gjitha këto, avokat, ndoshta nuk na ke dëgjuar me vëmendje, po ne të gjitha këto i thamë. Jo, nuk e kam kapur nga fillimi dhe nuk ka drejtësi të mohuar dhe të vonuar. Linçimi, kur ju thoni linçim, çfarë keni parasysh? Kë po linçojmë dhe për çfarë? Domethënë e gjykimit sa më shpejt në dënimit të këtij individi në rrethanën që është drejtësia që duhet ta japë atë vendim dhe nuk është zbutje ligjore që duhet ta japë atë për rrethanat që diskutohet për... Së pari ne kemi pasqyruar shqetësimin e familjarëve të gjyqtares së ndjerë Fildes Hafizi dhe kemi publikuar letrën e babait të saj drejtuar institucioneve shqiptare. Nuk kemi duke linçuar askënd. Jemi duke transmetuar vërtetën e tyre. Por çfarë shqetësimi bëhet fjalë? Ato fëmijë kanë një... Avokat, shikoni transmetimin e këtij emisioni. Po e ndjek dhe po vjen keq po ndërhyjmë. Le të flas, se nuk po më le të flas. Po ju lutem shpjegoni mirë atëherë. Atëherë, shqetësimi atyre prindërve është 2 drejtime. Shqetësimi me aq sa e kapa unë emisionin, është në radhë të parë për drejtsinë e mohuar dhe të vonuar, që ju pretendoni dhe që nuk qëndron, për shkak se është parametër ligjor të kohës që është dërguar për gjykim dhe është duke u gjykuar problemi kompetencës lëndore dhe nuk ka asnjë gjë të kundërlidhshme të mes. Së dyti lidhur me kujdesarinë e fëmijëve që thoni që fëmijët nuk kanë ndihmës. Në radhë parë, drejtojuni prindit tjetër që është gjallë, e mos e shpusni nga ato fëmijë. Në radhë ta ndihmoj, po e keni shputur nga i prind në mënyrën më të padrejtë, e keni shputur nga familjarët e tjerë të i prindit, që s'kanë asnjë kontakt me njerëz dhe mbesë të tyre, që ti ndihmojnë ekonomikisht para se ti drejtoni kuq apo presidentin që ka si kompetencë. Kjo çështje është kompetencë e gjykatës, ne as nuk ndajmë as bashkojmë njeri. Fëmijët janë në një moshë mund vendosin edhe vetë dhe kjo nuk është një çështje që kemi dëmon ta trajtojmë në një studio televizive. Kjo është një vepër penale që ka ndodhur dhe ndodhur në terrenin shqiptar. Njëherë në 20 ditë ndodh një vrasje tjetër për motive. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri, po ndodh në gjithë meslleu, ndodh në jugun italisë, ndodh në 10 vrasje tjera. Po atje gjykohet dhe bëhet drejtësi avokat. Kjo është çështja. Okej. Në rregull. Që ka konotacione sikur gjyqtari është vrarë për shkak të detyrës, është i gabuar në këtë rast. Nuk e kemi thënë. Avokat, mos keni merak, nuk kemi duke linçuar askënd, nuk është ky problemi jon, ne po transmetojmë shqetësimin.
e familjarëve. Dimoni ato fëmijë dhe lidheni me familjarët e... Dimoni ato fëmijë dhe lidheni me familjarët e babait dhe ka gjallë, të ndihmoj se... Ne po pushojmë shqetësimin që shteti dhe qeveria të ndihmoj ata financiarisht. Faleminderit avokat që jeni me ne. Faleminderit. Me qenë se folëm, thjesht qarimi juridike me që se ishte avokat. Tani nuk jam ishte këtu edhe në distancë të bëjë debat pa fund. Problemi ishte i tillë, ne çështat procedurale i diskutuam të gjitha dhe thamë që është në kufit e ligjores. Unë ngrita një gjë, një gjyqtar po të kishte dashur ta bënte punën mirë, edhe duke më qenë i sigurt në kompetencën e tij mund ta gjykoj. Dhe madje e ka ligji që gjykata apelit, kur vëren që gjykata më ulet, nuk ka qenë kompetente për ta gjykuar, po e ka gjykuar drejt në bazë të ligjit, i vë vetëm një vretje në arsyetim dhe vazhdon mund ta lërë në fuqi. Pra dhe kjo mund bëj. Megjithatë, edhe fakti që ka shku sa një gjykat tjetër prap nuk është se rrimi kufit e paligjshmërisë. Ligjshmë është, çështja është pse duhet zvarritet kaq, këtë diskutuam ne. Ishte qëllimshëm, po pa qëllimshëm tham të dyja mundësit janë, nuk morën përsipër që ti skarojnë. Nuk kemi asnjë çfarë të bartim. Më fal, edhe një diçka. Tu tani problemi është i tillë se ngriti edhe çështjen. Por avokati nuk e tha, për shembull, ai e ka pranuar që e ka bërë vrasjen dhe dihet botërisht sepse është marrë vesh edhe ka pohuar një gjë të tillë. Po këtë nuk e përmendi. Atëherë çfarë linçimi po bëjmë neve këtu kur ai e ka pranuar vetë që e ka bërë vrasjen? Çështja e motiveve, qëllimeve, fajësisë së dënimit i takojnë gjykatës, asgjë të tillë nuk diskutuam këtu. Dhe për sa i takon fëmijëve është gjykata që vendos. Avokati duhet ta di shumë mirë, edhe di ndoshta edhe më mirë se sa unë, e se ne tjerët këtu që duke qenë mbi moshën 10 vjeç pyeten nga gjykata. Pra nuk është puna se ne tani këtu po i pengojmë fëmijët të shohin tek pala tjetër e prindërore, pra nuk qëndrojnë. Kështu që tam ka qiste, pra nuk ishte nevojë për këtë. Kanë shprehur përpara psikologut dëshirën për të qëndruar në kujdestarinë e tezës. Dhe kjo është një histori, nuk kanë pranuar të kenë kontakte me babain për shkak të konflikteve të vazhdueshme që babai kishte me nënën, tentativën e parë që bëri ndaj saj për ta vrarë. Po këtë shqetësim shprehin familjarët dhe këtë shqetësim po ngrejmë ne. Pra edhe të fëmijëve është çështje që po zvarritet pafund. I gjithë thelbi shkon tek drejtësia në fund fare. Që kjo dhe për atë do vjen flasim si thot edhe Eni, ku është gjithë thelbi, që drejtësia ka një çështje për kujdestarinë, cilën nuk e ka zgjidhur ende. Në një kohë që të dy fëmijët, psikologja e di, po ashtu ju e dini, u është marrë pëlqimi dhe këtu nuk ka diskutime. Fëmijët e Fildes Hafizit, sot që flasim, jetojnë me ndihmën ekonomike qesharake, 45.000 lekë të vjetra, që ju jep shteti shqiptar. Ndërkohë që refuzojnë të marrin ndihmë nga babai për shkak se nuk duan të kontaktojnë me të, u ka vrarë nënën dhe kanë patur konflikte, por për tek saj pa dashur të linçoj. Avokati përpara se të shqetësohet për këtë pjesë, mund të shqetësohet për procesin penal që të përfundoj brenda afateve ligjore. Meqense me zotin Ilia njihen prej vitesh, në 10 procese që ai ka ndjekur e ka ngritur me forcë faktin që duhet personat akuzuar të gjykohen brenda një afati të arsyeshëm dhe mos jetë drejtësi e vonuar. Kështu që nuk ka në këtë rast se të mbajë një standard të ndryshëm. Avokati ligjërisht ka të drejtë të ndërhyjë si person interesipal, domethënë në emër me prokurorin, të ndërhyjë në çështjen e gjyqit të kujdestarisë. Ka ndërhyrë digjë këtu di. Pa diskutim. Atëherë çka me ne që po i bëjmë me studion këtu tani? Ai ka çështje gjykata. Ne ishim të barabartë mundësi, ata me drejtën flasin për këtë çështje e mbyllim. Po. Atëherë, unë në momentin që hyri avokati ndihmë, unë përpara ju a thash që nuk isha dakord që të fliste avokati, sepse po flet për të mbrojtur një klient i cili e ka pranuar vrasjen. Dhe nga ky moment gjithçka është e drejta e tij për ta mbrojtur, por dhe e dyta, nuk mundet dy fëmijë të cilët nga momenti i vrasjes së tjemës, ata janë prononcuar vjet në gusht dhe në prononcimin e tyre kanë thënë që nuk duan të kenë më lidhje dhe kontakte me babain e tyre, jo më shumë të përftojnë nga babai i tyre ndihmesën, ashtu sikur se tha avokati. E dyta, këta fëmijë sot janë jetim. Pra, por nuk ka një status jetimi. Dhe kjo është një arsye pse ata marrin 4.500 lekë të reja në muaj, një shumë qesharake për mbështetje, për ndihmë dhe për të përballuar jetesën. Këta fëmijë sot duhet kishin statusin e jetimit, i cili nuk është se jep në një ndihmës të madhe ekonomike, por mbi të gjitha jep një mbështetje deri diku për të përballuar jetesën. Nuk e përftojnë sepse në ligjin shqiptar statusi i jetimit i jepet fëmijëve të cilët nuk i kanë të dy prindrit, pra jetojnë pa dy prindër. Dhe kjo është arsyeja pse këta marrin 4.500 lekë të vjetra, gjë që është e pajustifikueshme, janë dy fëmijë të cilëve ju është vrarë nëna në mënyrë tepër barbare. Por unë do të thoja edhe këtë tjetrën që në fakt sot drejtësia ka rënë, sot drejtësia është
e kapur dhe sot drejtësia nuk po merret me raste të tilla. Dhe kjo është arsyeja përse dëgjojmë avokatin, përse dëgjojmë raste të tilla dhe përse neve do dëgjojmë sërish, e them me keqardhje, raste të përsëritura deri në momentin që do kemi një reformë në drejtësi ashtu sikurse duhet dhe ashtu sikurse na e kanë vënë kusht një ndër 5 prioritetet për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Tu kemi dështuar. Kalojmë edhe në hapësirën tjetër publicitare në këtë moment dhe vijojmë të flasim për procesin e reformës në drejtësi, vettingu dhe gjithçka dhe mbi të gjitha pasojat që po sjell kjo reformë pikërisht në këto lloj çështje duke bllokuar gjykatat veçanta dhe duke krijuar thuajse një kolaps të sistemit të drejtësisë. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi në studio. Rikthehemi në studio dhe në fakt po debatonim këtu në lidhje me çështjen e fundit që po diskutonim në hyrjen e avokatit, nëse duhet apo jo t'i shohë babai fëmijët e Fildes Hafizit apo të kenë lidhje me të. Pak a shumë kjo gjë po diskutonim Lubonja? Dhe kishim kontradikta. Jo, unë mendoj kështu. E para që me sa e kuptova avokatin, avokati tha për familjarët e babait, do më thë që kanë një gjendje ekonomike që mund t'japin ndihmë ekonomike për këta fëmijë. Po këtu nuk është vetëm çështja e ndihmës ekonomike, po këtu është dhe çështja e raporteve humane që ata fëmijë mund të kenë me gjyshërit e tyre, se ka vrarë gjyshja apo gjyshja, po themi, atë, e ka vrarë ai që është babai, që është në burg dhe ai s'besoj se mund të ketë para për ndihmuar. Pra, në këtë aspekt, raporti njerëzor me ata gjyshër, mundësisht në ato mundësit, nuk mund t'jepet një mesazh që të shkëputen këta fëmijë plotësisht nga kjo familje vrasi, se s'ka familje vrasi, s'ka vrasës, apo ja, e para. Dhe ata mund kënë pas dëri në i farkoj një raport me këta fëmijë, që edhe ata vetë mund t'a dënojnë atë vrasin që ka bërë biri i tyre, apo jo, apo ku di unë gjajallar që mund ketë, apo halla që mund kenë ata fëmijë. Në këta aspekt duhet parë më me kujdes. E dyta dhe ky që ka bërë vrasjen, edhe ky që ka bërë vrasjen, që e ka pranuar dhe vrasje, tash nuk mund demonizohet në kuptimin që ky tani është djalli, duhet se ta dënojmë me vdekje, më fal të mbaroj pastaj. Patjetër. Domethënë, nuk mundet të bësh demonizimin e një njeriu cili do qoftë, edhe kur ka bërë një vrasje, sepse vrasja ndodhi, mund të ketë arsye psiqike, mund të ketë 1000 arsye që i vendos gjykata, supozojmë, dhe gjithsesi dhe ata fëmijë, sigurisht është një gjë shumë e rëndë, është një konflikt shumë i madh që kanë emocional ata tash midis një babai dhe një nëne, por me pjekurinë e tyre do të arrijnë dhe ta kuptojnë dhe këtë vrasje në fund fare, kupton? Dhe ndoshta në një moshë tjetër dhe mund të shkojnë takojnë babain e tyre në burg, nëse ky dënohet. Apo jo, unë kështu e shikoj nga pikpamja humane këtë histori. Jo t'japim këtu mesazhin domethënë e familjeve fisnore që vriten me gjakmarrje, që stakohen e që zbëhen e që domethënë, sepse kjo është primitive për mendimin tim. Kush e dha? Nuk e dha mesazh. Avokati tha që duhet lejohen fëmijët të shkojnë të takojnë babain dhe familjarët e tjerë. Për ta sqaruar zoti Lubonja. Në asnjë moment, të lutem, në asnjë moment, edhe publiku, në asnjë moment të fjalës time nuk thash dhe nuk dhash mendim nëse duhet ta takojnë babain apo familjarët e tjerë. Unë thash që gjatë procesit gjyqësor që ka të bëjë me kujdestarin, gjatë pyetjeve nga psikologët të caktuar nga gjykata, deri më tani, fëmijët që janë të mitur 17 dhe 15 vjeç kanë refuzuar ndihmën që është ofruar nga babai dhe familjarët e tij dhe kanë refuzuar ta takojnë. Por kjo nuk do thotë që asun dhe askush mund t'i pengoj nesër ta bëjë një gjë të tillë. Ajo çfarë unë doja të sqaroja në kontakte që kam patur me ta, me çështjen në gjykatën e Tiranës, më rezulton fakti që fëmijët janë të lënduar për gjithë ngjarjen që ka ndodhur. Fildez Hafizi e ndjerë, të lutem eni më lër ta mbaroj, është tentuar të vritet nga Fadil Kasemi edhe më herët. Megjithatë, zonja e ndjerë nuk i ka penguar fëmijët ta takonin babain pavarësisht konflikteve që ata kishin. Dhe qëllimi im nuk ishte as pak për të demonizuar njëri, por ishte për të sqaruar gjithçka ka ndodhur në një proces gjyqësor. Dhe është e drejtë ajo që thoni që nesër fëmijët mund të duan të takojnë babain, familjarët e tjerë dhe këtu nuk i pengon askush. Unë sqarova çfarë ka ndodhur në gjykatë dhe deri më tani fëmijët kanë refuzuar. Dhe deri më tani, të lutem zoti Lubonja, fëmijët po jetojnë me një qera që u paguar Bashkia e Tiranës dhe 45.000 lekë të vjetra
që u jepet nga shteti shqiptar. Këtë sqarova më duke dhe besoj jam shumë i qartë për ju dhe për Kjo publikun. çështja e lekëve, kjo vërtet meriton që diskutohet. Të lutem, këtë doja të dhe besoj jam shumë i Jo qartë. sikur po diskutojmë këtu tani rastin konkret. Po kjo çështje ka të bëjë me atë se si funksionon shteti ynë. Sepse në fund fare ky është një rast dhe nga ky rast ne kemi ardhur këtu për të folur në përgjithësi për gjërat që na interesojnë gjithë në kuptimin e gjërë, jo për të zgjidhur rastin në fjalë. Dhe këtu vërtet që është shumë dramatike se si ky shteti ynë nuk ka ato që mund të quhen mekanizmat ligjore për t'ju përgjigjur situatave të tilla. Dhe kur i ka me shifra shumë qesharake, se nuk është vetëm fjala për këta fëmijë, pra nëna vdiq, babai në burg, s'kan asnjë mundësi si do jetojnë. Ka raste tjera, po, patjetër. Ka raste tjera, apo jo? Personifikoni nga kategori. Si veprohet, gjithë bota ka shifra minimale që janë të nevojshme për të jetuar, për të ngrënë buke, për të ndjekur shkollën, për gjitha këto janë të përcaktuara me ligj, ose duhet të jenë të përcaktuara me ligj. Cila është? Për fat keq neve nuk kemi vetëm këto raste, por ne edhe pensionet që i kemi në situata se në fund fare del tek ajo nevoja, edhe pensionet që kemi parashikuara nga shteti ynë nuk mjaftojnë për të jetuar. Pensionet, ndihma ekonomike. Edhe njerëzit që janë të paaft. E dini sa e ka njeri pa aft? Në hapësit kufizuar, në 100.000 lek. 100.000 lek nga shteti. E di çdo më thënë 100.000 lek, e dim. Besoj, gjithë e din. E din dhe ata që marrin nga, ku di unë sa marrin ata, se s'poj hy në xhepa dhe jashtë xhepave, që vendosin për këto punë. Pra, është ky problemi madh që ngrëdh kjo çështje njëkohësisht. Këta fëmijë, se drama e këtyre fëmijëve është e jashtëzakonshme, ata mund të kenë nevojë edhe për asistencën psikologjike, jo vetëm asistencën ose mos asistencën që ju japin familjarët nganjëherë apo neve vetë. Kupton? Ka shumë faktor dhe shteti duhet mendoj për gjithë këto gjëra dhe duhet ketë fondet e caktuara. I ka ky shteti ynë këto? S'ka, as i mendon fare, mendojnë vetëm të bëjnë kështu. Nuk funksionon rilindje urbane, kupton ti, harxojnë lekët për rilindje urbane, apo i bëjnë lekët ku di unë kulla, kupton ti, paguajnë këta pasanikët tanë ato sa duen, ato përqindjet e tyre që ne të kemi, kupton, mundësi të mbajnë këta fëmijë, apo nëse çfarë do ndodhi. Këto janë gjitha gjëra që lidhen, është smundja e gjithë shoqërisë që, si më thënë, kjo është një treguesi, një smundje të madhe shoqërisë. Jeni mundem, sepse zoti Lubonja më kujtoi diçka interesante që kishim para 2 muaj, që ishte ndihma ekonomike dhe kjo familje është pjesë e kësaj ndihme ekonomike, gjë që nuk e merr. Dhe sikur ta marri, jam dakord me atë që është shumë e ulët. Do të them 80% e familjeve të cilat përfitonin ndihmë ekonomike, të cilat u përjashtuan, por e përfitonin më parë merrnin vetëm 3.000 lekë të reja në muaj. Pra me 3.000 lekë të reja në muaj ata do jetonin, do blinin ilaçet, gjithçka që ne na duhet do mbijetonin me 3.000 lekë në muaj. Janë 8.000 familje të cilat jetojnë vetëm me një rimprind. Dhe e dini që nuk marrin statusin e jetimit dhe mungesa e këtij statusit të jetimit, ata i privon nga marrja e këtij pensioni apo e kësaj pagesës që ta quajmë ndihmë ekonomike apo një mbështetje më shumë. Do ju kujtoj një familje të cilën kam vizituar, ishte një familje të cilës i ati ishte vetvarur dhe e vizitoj her pas here, ishte vetvarur, ishte një grua me 2 fëmijë, ishte vetvarur se nuk paguante borxhet. Dhe sot ajo zonjë jeton e vetme me një shtëpi me qera që i gjen parat borxh për ta paguar, me 2 fëmijë të cilët nuk përftojnë asgjë, me 2 fëmijë të cilët, pra 3 pjesëtarë të kësaj familje, ajo dhe 2 fëmijë të cilët nuk marrin ndihmë ekonomike, madje ishin përjashtuar nga ndihma ekonomike. Kjo është gjendja në cilën ne jemi sot. Sepse po fillon tregojmë kështu historisht, të gjithë kanë edhe. Po jo, ky është realiteti. Absolutisht. Nuk është se janë gjithë larg nesh, e vlen një emision më vete dhe ne jemi duke përgatitur një emision mirë varfërinë dhe histori të tilla. Unë nuk do doja ta kthenim në një emision ku flasim vetëm për këtë çështje sepse nuk kam Klodin në çështjen e fëmijëve, raportin me gjykatën. Problemi më i madh do vazhdojmë i kthehemi asaj tek zvarritjeve procese gjyqësore. Edhe çështja kujdestarisë. Çështja e kujdestarisë fëmijëve. Nuk e di çka ka gjykata, nuk e di sa muaj se Klodi tash i ndjek më afër ato, sa muaj ose sa kohë mund të ketë që zvarritet ky proces. Prandaj edhe del sepse duhet mbyllur ai proces. Mbyllet çështja e administrative dhe pastaj vazhdohet me çështjen humane, sepse jo gjithmonë aty ana administrative shkon në nison. Avokat, po fola për kolapsin e sistemit drejtësisë. Është fjala e duhur
Kolapsi. Po. Nështë është pak si vlerësim kolapsi që ka ndodhur sot drejtësisë shqiptare. Dhe po vinë edhe drejtuesit e institucioneve të rëndësishme ndërkombëtare, si që ishte presidenti i SHBA-së, dhe midis të tjerave i kishte dy fjali që tha vendi është pa gjykatë kushtetuese dhe pa gjykatë lartë, pa këto tha një demokraci nuk mund të funksionojë. Sa e rrezikshme është kjo? Ne shpjegoni sa më thjesht. Po është e rrezikshme sepse ti ke nuk janë jurist, nuk e kuptojnë. Është e rrezikshme sepse ke që qeveria, pushteti i cili konsumon, normal që të konsumon pushteti, dhe është i prirur drejt abuzivizmit. Ndërkohë që ti nuk ke ekuilibrin e kësaj, sepse ku është i ndërtuar një shtet, pushtetet që themi janë të ndara, mbi një kushtetut i cila njeh çekun dhe balancën, kontroll dhe balancim pushteteve. Dhe ne kështu dhe s'kemi balancim pushteteve, jo kur mungon gjykata kushtetuese dhe gjykata lartë është afunksionale. Që do të thotë, që s'ke ku ankohesh, s'ke ku ta shoj për çfarë do lloj abuzimi që mund të bëjë parlamenti, që mund të bëjë qeveria. Shikoni ato ligje që miraton që si merr vesh kërkues se çfarë po ndodh, kërkues se di se çfarë po bëhet me ligjet. Opozita ka atë platformën e vet, ai numëron ligjet kryetari i parlamentit, ata miratojnë. Ndimne është kushtetues, është antikushtetues. Ku do ankohesh në një ligj të tillë? Ndërkohë që s'do di që ka lënë ai ligj sjell pasoja. Dhe çfarë pasoja? Që pasoja sot mirë ndaj një individi, po pasoja me dhjetra vite më vonë. Ai një ligj mund të shfuqizohet e prapë pasojat i shtrin kushtetisë sa vite më vonë. Se kjo është funksionimi, kështu funksionojnë ligjet, kështu funksionon shteti. Duke mos pas balancimin e pushtetit ekzekutiv, e pushtetit i cili korruptohet, i cili abuzon, është i prirur të abuzoj. Çdo pushtet ekzekutiv është i prirur të abuzoj. Po si pengohet për shkak vendet e zhvilluara perëndimore kanë balancat e tyre. Ne senat skemi, ne president nga populli skemi. Çka kompetencë ka presidenti që nuk zgjidh dot shkreti president as pensionin e fëmijëve një rast të tillë, jo të gjithë problemet e mëdha shtetërore. Se kështu e kemi lënë presidentin. E vetëmi institucion ku mund të shkojë të ankohej një grup, një lob politik ose jo, social apo çfarë për të përballuar që abuzimin që i vjen nga një ligj ishte gjykata kushtetuese. Ajo sot nuk është. Për ditë mund ndodhin pasoja ose edhe ndodhin dhe ne nuk i shohim se mund ndodhin më vonë. Ku është përgjegjësia? Çfarë do të ndodhë? Kush e mban përgjegjësinë për këtë kolaps? Përgjegjësinë. Po sa kemi folur ne për përgjegjësinë? Çështja filloi që kur u ndërtua ajo metoda se si do të ndërmerrej reforma në drejtësi. Fakti, sepse që ju kam thënë këtu, unë kam diskutuar madje i sfidoj tërë ekspertët shqiptar, Euralius, dhe huajt Euraliusit, të Obdatit, ambasadorët, të më gjejnë, kam thënë, një sistem, të vazhdoj? Të më gjejnë, kam thënë, një sistem në një vend perëndimor kudo në botë që e kanë vënë edhe në Shqipëri, ku janë mbështetur. Të më gjejnë në një vend tjetër ku po bëhet vettingu si po bëhet këtu. Është për herë të parë dhe them të me kompetencë të vi, dikush ma rrëzoj. Bëhet eksperiment në Shqipëri. Mi për eksperimentet të qëllonë dhe të dështojnë. Pavarësisht tamtameve dhe propagandës. Ju thoni që ka dështuar? Për mua ka dështuar. Pse ka dështuar? Sepse së pari u bë në një trysni ose në një, si thuash, jo pa anshmëri, por pa një oponencë shkencore. Të bësh kushtetutë shumë e vështirë. Kushtetuta është guri i themelit. Mbi kushtetutën ndërtohen qindra mijëra ligje. Dhe kushtetuta dhe këto qindra mijëra ligje përcaktojnë mënyrën tonë të jetesës për 100 vite të ardhshme. Ju po thoni ka dështuar reforma në drejtësi apo ky moment tranzitor? Atëherë, ata shpjegoj konkretisht. Vettingu duhet të kontrollojë kandidatët për Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe Këshillin e Lartë Gjyqësor. Këshilli i Lartë Prokurorisë emëron prokurorët, Këshilli i Lartë Gjyqësor emëron gjyqtarët, gjitha shkallëve. Tani, duhet dalim të paktën 6 veta për KLP-n dhe të paktën 6 të pastër për KLG-n. Imagjino po mos dalë as 6 çfarë bëhet, do të fillojë gjithçka nga e para. Këta do të votohen nga konferenca e përgjithshme gjyqësore dhe nga konferenca e prokurorisë. Dhe bashkë me 500 që zgjodhi parlamenti bëhen 11. Pastaj, Këshilli i Lartë Prokurorisë zgjedh prokurorinë e posaçme, SPAK-un, zgjedh Byron Kombëtare të Hetimit. Këshilli i Lartë Gjyqësor zgjedh gjykatën speciale deri dhe gjykatën e lartë. Pastaj mbidhet gjykata e lartë dhe zgjedh 3 anëtar të gjykatës kushtetuese. Duhet mbidhet dhe KD-ja që bëhet një herë në vit me short, duhet çoj 9 kandidatura për 3 vende në parlament dhe 9 kandidatura për 3 vendet e presidentit që zgjidhen bëhen bashkë me 3 në gjykatës lartë bëhen 9. Pra kuptoni çfarë ndërlikime, çfarë institucionesh pafund, çfarë procedurash, le pastaj brenda për brenda çfarë konkursesh e kriteresh pafund ka. Kohore kur duhet të fundojë një proces i tillë. Po kështu e kanë bërë këtë. Jo, nuk përzihet teknike, nuk janë kaq thjeshta. Unë herën tjetër kur isha këtu, thash shembullin e fabullën popullore atij fshatarit që gjeti qeleshe me vesta, do të bëhen zogj pula do i shes, do blej qinj që bëhet dele do bëjnë qinj tjetër, do bëhen me kope. Dhe i ra qeleshe në tokë thujnë vezët. Tani kështu po ndodhë dhe me reformën e drejtësi.
Çfarë kemi këtu? Dhe në këtë situatë, kush ishte thelbi i kësaj? Ai ishte interesuar politika të bëjë një drejtësi të pavarur që të fusë veten në burg, se kështu tha, do bëjmë një drejtësi të pastër tha, dhe ajo do studoj. Nuk bëhej kështu, do të fillonte nga politika kjo. Një. E dyta, çfarë bëri duke shfrytzuar pikërisht duke fut nene ambige në për ligje në për këto qeveria? Kapi prokurorin e përgjithshme. Çka ka ndorë prokuroria e përgjithshme? Ka ndorë procedurën e votimit të gjashjes që do shkojnë në KLP. Pra, përveç 5 që i zgjodhin majoranca, prokurori i përgjithshme ka mundësi që të zgjedhë 6. Dhe të 11 ta zgjedhin SHBA-ku që do fusë politikanë në burg. Pra, prap je i kapur nga politika. E ku ishte reforma drejtësi? Çfarë bëri? Asgjë. Dhe e fundit, faktori ndërkombëtar. Ku ishte që thanë kemi garanci ndërkombëtare. Unë vetëm një shembull. Të 3 antarët KLP-s dhe të KLG-s, kjo kalavera me këto ndërkombëtare thanë nuk bëjnë, i eliminuan. Majoranca i votoi s'qau kokën për ta. Ja ku ishte edhe faktori ndërkombëtar. Edhe një moment që politika bëri çfarë deshi, radhë dhe garancia. Prandaj mendoj që ka rënë dhe ku jemi sot, je pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Dhe gjyqtarët dhe prokurorët të terrorizuar që nuk gjykojnë, nuk bëjnë hetime se kanë frikë se thot bëj bien ndesh qeverisë sot dhe do nesër të dalin vetting, do të jem edhe më tepër që të gjithë institucionet që furnizojnë vettingun me informacion janë institucionet që varen nga kryeministri. Lubonja, nuk është e parë që flasin për këtë kolaps të sistemit drejtësisë, këtë bllokim, këtë reformë etj. Rasti i sotëm disi e ilustron këtë gjë, sigurisht dikush i vetmi edhe mund quhet edhe periferik në konglomeratin e madh të problematikave. Je dakord me termin kolaps përdorur së pari? Nuk jam plotësisht dakord, nëse do ta stërholloj, për pse? Sepse kolapsi në sigur nën kupton pak sikur ne nisemi për mirë, po punojmë, po kolapsuam, nuk u lodhëm, nuk na eci, nuk ishte projekti, po s'funksionoi. Do më sikur ka një pafajshmëri kolapsi. Kolapsoj, po edhe kolapsoj. Gabuam diku. Ndërsa unë mendoj që këtu nuk duhet të befasohet kush për këtë që po ndodh. Nuk duhet befasohet opozita, sepse opozita e dinte që fillim pse u bë reformë drejtësi, pse u bë reforma drejtësi. Nuk befasohet dhe as vret për kolaps as majoranca, sepse dhe ata e dinin se çfarë qëllim kishin. Domthon, në thelb fare, po shikoni, dikush është Edi Rama, se ne duke sigur Edi Rama këta ndërkombëtarët e morën sikur ky ishte njeriu që do bënte drejtësinë, se ky ishte njeri i mirë, ishte pozitiv, ishin këta të tjerët ishin negativ. Po mjafton të t'ju kujtoj një gjë që lidhet shumë me këtë, që tregon se sa ka ky njeri respekt për ligjin dhe se sa mund t'i japi pushtetin ligjin, se shteti së drejtës, çfarë do të thënë? Shteti së drejtës do thotë që se ke pushtetin as ti, as unë, as Edi Rama, as Sali Berisha e ka ligji. Ulet ligji në karrike. Dhe çdo gjë e rregullon ligji, që është një forcë që mbrohet pastaj nga institucionet e drejtësisë, pra nuk e kam unë. A harruat juve që ky neti 12 vjet sa netin kryetar bashkie edhe nuk bëri një plan urbanistik? Do thoni është lidhje ka plani urbanistik, ka shumë lidhje. Nuk bëri plan urbanistik. Çfarë është plani urbanistik në thelbin e vet? Plani urbanistik në thelbin e vet do ishte që se kush do dinte, se ku do ndërtohet, çfarë do ndërtohet, si do ndërtohet, dhe unë kur të blej një shtëpi, e di që blej një shtëpi do mvi dielli nga perëndimi, nga lindja dhe më kushton kaq, më kushton aq. Pse kujtoni ju se nuk ishte kështu kolapsoj se s'dinte, se s'donte, jo, më është mentaliteti jonë. E dua unë ligj pushtetin, nuk ja jap ligjit. Do më thënë, unë të jap ty lejen e ndërtimit, unë të jap ty këtë, unë të jap ty atë, është pushteti që e ka personi që nuk e ka ligji. Kështu që ajo filozofi që u përdor atje, e mungesës totale të respektit e ligjit, përdoret edhe në rastin e drejtësisë. Pra, që nevojë kemi në këto institucione? Kushtat gjykat kushtetuese, pa gjykat ku diun e lartë, apo ku diun. Jemi në kohën e Verosh gjithë, do vendosim ne kush do dënohet, si do dënohet, çfarë do dënohet, kupton? Domethënë, kjo është mendësia jonë dhe kjo që diskutojmë ne letra, që çon ai, çon ambasadorit, i çon këtij, se kjo është dhe kultura jonë, se ka vetëm Edi Rama këtë kulturë. Kjo është kultura jonë që ligji jamon, ligji. Ne s'kemi akoma konceptin se shteti së drejtës do thotë të ulet në
në koltukun, po që se përdor karriken e pushtetit, ligjit që ka ndodhur në revolucionin e madh anglez. E kishte mbreti gjëra atëherë, ishte mbreti që vendoste. Ata bën revolucionin e madh 1780 sa e kanë bërë, dhe ja hoqën mbretit dhe ja vun ligjit, që atëherë është histori e gjatë, që e mbrohet pastaj ligji. Tash këta nuk e duan, kështu që drejtësia jon me këtë mendësi, pastaj shtoi pastaj faktin që këta janë as, domthon, faktit që nuk e duan drejtësinë se do dënoheshin vetë. Se mos harrojmë dhe këtë. Është mendësia një që ligjin e bëj unë dhe s'pyes për ligjin, edhe unë jam ligji. Është pastaj fakti që je i zhytur këtej dhe si mund të pretendonte që të bëhet drejtësi, që të kontrollonte, që të mund të. Kështu që ideja e kontrollit drejtësisë ka qenë, zoti Gjata e di më mirë, ndoshta, ka qenë në vazhdimsi, një vazhdimsi e enverizmit në këtë kuptim tek ne dhe nuk jemi çliruar dot nga ajo. Tani për mua drejtësia që kishim përpara, e kam thënë dhe herë tjetër, ishte pak më e mirë dhe funksiononte pak më mirë, jo se kishte 1000 probleme, sepse kishte tre forca që e kontrollonin drejtësinë dhe kishin gjyqtarët e tyre dhe gjithsesi përballoheshin, ose kishte bërë një pakt prokurori që këta politikanë ne nuk i prekim, po ne prekim këto, pastaj do bëjmë. Ndërsa kapja plotësisht nga maggioranca e ka rënduar çështjen, sepse kapja prishi dhe disa ekuilibra që qenë vendosur, ekuilibra bandash mund t'i quaj, por prishi disa ekuilibra dhe ti kur ankoheshe tek ky, sidoqoftë shkoje tek ky tjetri, shkoje tek ky tjetri që ishte të mbronte në çik, sa do më ngrinte zërin për ty. Në momentin që u tentua të kapej e gjitha dhe u krijua ky kaos i madh, dhe në këtë kaos të madh mund të ketë, siç tha Gjata, abuzim më kollaj. Ai abuzon më kollaj, një lloj si puna leje ndërtimit që prandaj e përmenda. Kur s'ka fare plan urbanistik, e kam unë në dorë atëherë. Unë ta jap ty, si a jap atij, ti ta bëj 10 kaçe, këtu e bëj gradaciel, këtu e bëj kështu si dua. Kupton? Kjo është filozofia e rilindasit të madh, kupton ti? Të presim vetingun, do mbaroj botrori, do mbaroj dhe vera, dhe sezoni tjetër prapë në gjej pa gjykat kushtetuese. Vetëm këtë, për 4 muaj 8 gjyqtarë prokuror janë kontrollu, janë 800 i bie, domethënë 2 veta në muaj, i bie 400 muaj, 32-3 vjet në duket shkon me këtë llogaritë të thjeshtë. Se si do ja bëjnë nuk e di. Këtu kam një pyetje se unë jam i qartë, pse kaq ngadalë nuk e di. E para, e dyta, mos harrojmë një gjë se këtu kemi pas, se ky është problemi, kemi pas atë kontrollin e pasurisë, i LDKP-i. Se kjo tregon se çka ka ndërtuar gjë tani, po pse s'ka funksionuar ai? Pse s'ka funksionuar? Ja, këtë diskutuam. Deri tani po shohim që kontrollohet pasuria që ata kanë deklaruar, kanë kap në pasuri të fshehur kund? Jo. Kanë kap në një gjyqtar apo prokuror i cili ke qenë i lidhur me mafien, ketë një fotografi diku se thuhet, për këtë do kontrolloheshin. Jo, kanë marrë në vendim gjykatën e dosje ta kontrollojnë, nuk e di sa të aftë janë, ata të juristë aty të komisioneve, se nuk e di sa kanë punu gjyqtar vetë, gjyqtar e prokuror, po që të marrin dosjen sepse pasqyra e tërë jetës profesionale të një gjyqtari prokurori është vendimi, është akuza, janë arsyetime, nuk të ikën e kur aty të ngelet. Lexon një jurist i aftë, lexon një arsyetim dhe e gjen ky është i korruptuar, thotë është i pa aftë ky gjyqtar, ose është i aftë ka vendosur me drejtësi. Po si spam një rast që të marrë një dosje, të thotë ky dosje ke shqyrtuar keq. Po bëj llogaritje financiare. Vetingu është vetëm një punë e LDKP-s. Po, jo vetëm që tregon që ka dështuar LDKP-ja, pse s'ka bërë LDKP-ja këtë punë? 1 dhe 2, apo merr më 3 financier, pse duhet tërë ky veting? 3 financier. Faqe po ashtu sikurse edhe policia që bën veting, edhe policia ka organet e veta për të kontrolluar. Për të kontrolluar gjithë policinë, nuk e di si quhet, është një organ. Po i komision. Ai funksionoi. SHBA-së, si quhet ajo më? Shërbimi, ku diun? I brendshëm, që ai duhet kontrollojë gjithë pasurinë. Edhe ai ka dështuar. Po, pse po bën veting? Çfarë pra të gjitha këto bijem dakord. Të gjitha këto kanë sjell atë që të paktën deri dje kishte një derë ku trokitje sot se ke më. Kjo është problemi. Suksesi i reformës. Shkurt edhe më pas në fund Klodi, po, sepse kemi vetëm dua ta mbyll me këtë, dua të them këtë që duke qenë që kam qenë në parlament momentin që u zgjodh kryeprokuroria e përgjithshme e përkohshme, ishte një zgjedhje totalisht antikushtetuese. Nga momenti që kjo reformë, për mendimin tim, nuk është në kolaps, por kjo reformë ka dështuar, do të thoya edhe për vetingun e gjyqtarëve dhe prokurorëve
prokurorëve, besoj nga burimet, jo besoj, po nga burimet sigurta, vetingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve është totalisht sikur se është reforma në tërësi e njëanshme, edhe vetingu ndaj tyre është totalisht i njëanshëm. Në shkuptim i njëanshëm. Në shkuptim i njëanshëm është i njëanshëm, prokurorët e gjykatës, të cilët kanë qenë sigurisht kanë qenë pjesë e 8 viteve të shkuara të qeverisë Partisë Demokratike, sot synohet të goditen më fort nga vetingu. Dhe kjo është e sigurt. Dhe kjo tregon që vetingu është i njëanshëm. Dhe vetingu në bindje djata se si identifikoni ju PD-së po jo, kjo ndoshta është shumë partijake nëse do ta them kështu, po është e vërtet. Gjyqtarë dhe prokurorë të cilët kanë bindje djata janë në sulm sulmohen më shumë. Nuk kanë bindje, të cilët kanë punuar, Nuk ka lidhje me bindjet. Ploti po kanë punuar në atë sistem, kanë patur. Janë emëruar nga një president, për shembull, zgjedhur nga PD-ja. Dhe nga parlamenti ku mazhorancën e ka pas PD-ja. Gjykatë kushttuese apo gjykatë lartë akoma apo gjykatë kushttuese. Të votuar nga mazhoranca gjatë, ata po goditen më shumë, jo si individ. Jo si individ, jo. Thjesht të votuar nga mazhoranca. Në faktin, unë nuk do mere me çështjet proceduriale, se janë të njohura tashmë, po do mere me një anë paksa më humane. Kam takuar familjarët e Fildes Hafisit që thrasin për drejtësi. Kam takuar prindrit e të ndjerit Marvi Mihali, Pavdo dhe Mira Mihali, cilët më besoni për këtë, i shoh çdo ditë në gjykatën e Tiranës duke pritur drejtësi për vrasjen e të birit vetëm. Nuk kërkojnë asgjë, vetëm drejtësi. Dhe ky është fakt, kanë folur edhe publikisht. Më kanë thënë gjithmonë që na morën dritën e syve. Na e vranë për një karikues celulari 5.000 lek dhe personat e dyshuar 3 prej tyre janë të lirë sot. Kam takuar familjarët e ish kryekomisar Artan Cukut, të cilët para 2 ditësh ekzekutori u dënua me vetëm 10 vite burgim për shkak të një marrëveshje si bashkëpunëtor i drejtësisë që kishte bërë me prokurorinë në këmbim të atyre informacioneve që prokuroria i konsideronte të nevojshme dhe domosdoshme për çështjen. Sigurisht nuk e kam aty, por duhet shkoj përtej asaj. Dhe e di çfarë vërej, që vërtet kemi një ekzekutor të dënuar 10 vite burgim, që për 3 apo 4 do ta kemi të lirë. Por sot për vrasjen e Artan Cukut ne nuk kemi një urdhërues të krimit në burg, nuk kemi një organizator të krimit në burg. Pra të gjithë personat që i bën gjëmën familjes nuk janë sot të arrestuar. Unë shoh për ditë njerëz që klithin për drejtësi dhe nuk e marrin atë mbrapsht. Unë nesër do shkoj në seancën e vetingut dhe është ironike që do të kontrollohet pasuria e kryetarit të gjykatës kushtetuese në një kohë që Bashkim Dedja paguhet me taksat tona, por drejton veten e tij, sepse gjykata kushtetuese është reduktuar në vetëm 3 antar. Një antari që i ka përfunduar mandati dhe qëndron për inercinë detyrë, Gani Dizdari që pritet të dalë në veting edhe ai thuajse në pension, dhe Bashkim Dedja që nesër do të mësojmë nëse do ta kaloj ose jo vetingun. Unë shkoj në gjykatën e lartë dhe gjej 9 gjyqtar të cilët janë në atë pikpyetjen e madhe, do ta kalojnë apo jo vetingun, po çfarë ndodh me ato dosje? Për shembull, po ju marr një rast të fundit. Qeveria po tenton të miratojë një ligj për ndërtuesit me një 3% që do t'i kalojë hapësirave publike dhe nuk i hyj diskutimit është ose jo i drejtë. Por gjatë ditëve të fundit kam konstatuar që ndërtuesit, shoqata e ndërtuesve do të tentojë të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Po ku do ta ankimoj këtë ligj? Kanë apo jo të drejtë, nuk i hyj fare këtij diskutimi. Çështja parimore është që a kanë mundësi ata, nuk e kanë këtë mundësi sepse gjykata nuk është. Kemi gjykatën e lartë e cila prej 5 muaj nuk shqyrton dot rekursin e prokurorisë për çështjen e Sajmir Tahirit. Kemi gjykatën e lartë që nuk shqyrton dot sot çështje shumë të rëndësishme, të cilat kanë interes shumë të lartë publik. Kemi gjykatën e lartë e cila po vihet në pikpyetje për shqyrtuar të çështje të kërkesë gjykatës Tiranës lidhur me kompetencën e Fildes Hafisit. Kemi një gjykatë të krimeve të rënda e cila çfarë ka bërë muajt e fundit. Për shkak të këtyre ndryshimeve ligjore ka paketuar dosje, i ka çuar në rreth e gjyqësore, ka marrë këto paketime si dhurata, ka filluar të shqyrtoj prapë. Dhe kjo më shqetëson. Pra të gjithë këto pasojat e kësaj reformës po i vuajnë qytetarët të cilët nuk po marrin. Nuk është kjo më e rënda. Më falë që të në preva, nuk është kjo më rënda. Më rënda është se u shkarkua në mënyrë të paligjshme, pa e pas kompetencë drejtuesi i krimeve të rënda. Marë mund tjetë prokurori me i korruptuar, ke veting që e në veting. Shkarkoj prokurori përgjithshme pa e pasur këtë kompetencë dhe emëroj një prokuror aty që një ditë më parë i kishin vjedhur prokurorin.
që është për qarhallin që tërbotën vidhen banka, këtu të ne vidhet prokuroria. Pra, asaj i vjedhin prokurorin, dhe kjo e emron drejtuesit prokurorisë krimeve të rënda, veç Shqipëri bëjnë vaki këto. Dhe pastaj ndodh, jo më fal, Klodi, se tani e hapem këtë. Ndodh pastaj edhe këtë rast, sepse Klodi po flet për gjykatën, të gjitha absolutisht qëndrojnë. Edhe do të shoja madje gjykatën administrative, ku janë marrëdhëniet shtetit ndjevit, pavarësisht se janë fushën penale në fushën administrative. E dini se asnjë vendim nuk japin gjyqtarët e gjykatës administrative kundër qeverisë, se si janë mbanë se kanë hallin e vettingut. Një nuk e harroj kër një gjyqtar shpreh, nuk pa ditë të tha kryeministri në gjyq, ta ku ke pati, tha me pa ditë kryeministri në gjyq. Pa le tani e s'është. Pra, e gjithë kjo goditje psikologjike ka sjell një gjykat, një drejtësi afunksionale. Merr prokurorin, për çfarë bëhet? Çish ta besona, çfarë besimi ka kriju kjo kapje e prokurorisë nga qeveria, duke filluar me zgjedhjen e prokurorës përgjithshëm me 69 vota e me emrimin në mënyrë të paligjshme të tërë prokurorëve. Në 11 natës ka depozituar zërin ai për audiopërgjimin. Po cili prokuror 11 natës e ka qenë një CD, pa i mund të keq edhe zërin tim apo tëndin aty. Se rrezik dalë edhe zë gruaja nesër, bovaki, drejt që e merr vesh atë punë. Pjesën e fundit do flasim për audiopërgjimin. Okej, dakor, do spot ashtu vesh. Të gjitha këto janë, gjitha këto janë. Shtoja vetëm në fakt një batut të koleges time Anila Hoxha, e cila me të drejtë tha që gjithmonë prokuroria tha shkon në vendin e ngjarjes, po këtë herë tha vend ngjarja ka vajtur në prokurori. Do të thënë, kur goditet institucioni që duhet të hetoj të korruptuarit, kriminalët, kur i vidhet serveri prokurorisë, kur vidhen dosjet, unë besoj që këto janë të gjitha pasojat të një ngërçi dhe të një situate kaotike në sistemin e drejtësisë. Uroj që pas këtij pastrimi që pretendohet të bëhet vërtet të dalë një prokurori dhe gjykat. Dhe ka pasur disa ngjarje të cilat ne ndoshta në një emision tjetër do t'i diskutojmë, vidhet posta e prokurorisë, pastaj një prokurori i vidhet zyra. Janë ngjarje që janë ngjarje media ka ngelur, s'ka tjetër. Nuk janë të rastësishme, do kemi mundësinë t'i trajtojmë. Kalojmë në aftësirë publicitare dhe në pjesën e fundit do flasim për aktualitetin, do hedhim një vështrim sonte në seancën plenare të ditës së njëjtë. Rikthehemi në pjesën e fundit, do të flasim për aktualitetin politik. Jemi live, Lëvonja. Po flasim për aktualitetin politik, le të shohim materialin rreth punimeve të parlamentit sot. Edi Ramën, Fatmir Gjafën, të përballen me opozitën, përballen me të vërtetën. Do pritet edhe njërë seansa, ju lutem. Opozita vazhdoi dhe këtë të enjte aksionin e saj për bllokimin e seancës parlamentare, duke përsëritur akuzat ndaj kryeministrit dhe ministrit të brendshëm Fatmir Gjafaj për lidhje me botën e krimit. Por kur opozita po bllokonte për të tretën herë radhazi seancën parlamentare duke kërkuar praninë e ministrit Gjafaj, ky i fundit po takohej në zyrën e tij me ambasadorin amerikan Donald Lu. Pas takimit, Gjafa bashkë me ambasadorin amerikan vizituan zyrat e task forcës speciale. Ajo çka ra në sy ishte fakti se ambasadori amerikan e mikpriti ministrin në makinën e tij për t'u drejtuar më pas drejt zyrave të task forcës. Pak qaste më pas, Ministria e Brendshme sqaroi përmes një deklarate për mediat se ministri ka mbështetjen e ambasadorit për të vazhduar punën. Ambasadori amerikan vlerëson punën dhe arritjet e Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit, duke theksuar se është shumë e rëndësishme që kjo e fundit të jetë e motivuar për të vijuar me vendosmëri luftën kundër krimit të organizuar. Në këtë kontekst, ambasadori shprehu mbështetjen e fortë të SHBA-ve si dhe vendeve të tjera partnere për Ministrinë e Brendshme dhe ministrin Gjafaj në gjithë përpjekjet e tyre për t'u dhënë qytetarëve më shumë rend dhe siguri, theksohet ndër të tjera në njoftimin e Ministrisë së Brendshme. Deklarata është pasuar nga një mesazh në Facebook i ambasadorit amerikan ku e konfirmon këtë mbështetje. Po i ndjek me vëmendje akuzat kundër ministrit Gjafaj dhe vëllait të tij Agron Gjafaj. Faktet dhe provat, përfshirë dhe vërtetësinë dhe rrethanat rreth regjistrimit audio të raportuar, meritojnë të hetohen në mënyrë të pavarur. Por kjo nuk mund të jetë arsye për të ndërprerë punën e policisë dhe prokurorëve për të arrestuar drejtues të rrezikshëm të krimit të organizuar. Koha që Shqipëria të përfundojë punën që ka nisur është tani, ka deklaruar ambasadori Lu. Ndërkohë, kryetari i opozitës Lulzim Basha doli para mediave për të paralajmëruar se prokuroria e Edi Ramës, siç e quan ai, do ta konsiderojë audiopërgjimin për vëllain e Gjafës të manipuluar. Fatmir Gjafaj, me ndihmën e Arta Markut dhe Donika Prelës, kam paracaktuar rezultatin final të hetimit. Ky audiopërgjim është urdhëruar të shpallet jo autentik. Zëri i Agron Gjafajt do të dalë zëri i Arta Markut. Trafiku i drogës do të konsiderohet eksport bananesh ose portokallesh. Trafikanti Agron Gjafaj do të shpallet aktor dhe më pas
qytetar nderi. Dhe Fatmir Gjafaj do të kurorzohet si ministër kampion në luftën kundër drogës. Lala, dy pyetje informative për ty, kur pritet këtë një përgjigje për audio përgjigjimin? Prokuroria e krimeve të rënda zyrtarisht ka deklaruar që është kërkuar ekspertizë nga një laboratori huaj për të kryer ekspertizën e audio përgjimit, nëse dy persona që flasin janë Agron Gjafaj dhe Albert Veliu. Ekspertiza është dërguar, më saktë materiali është dërguar në një laborator në Itali, në Rom. Atje ka shkuar në fakt autuar edhe prokurori çështjes përparim Kulluri, nuk mund të flas konkretisht për veprimet hetimore që ka kryer atje, megjithatë pa ardhur kjo ekspertizë që spari do të përcaktohet nëse është ose jo i vërtet audiopërgjimi apo në Itali, në Rom. Në Rom. Pa ardhur përgjigja nëse audiopërgjimi është i vërtet apo një sajes, prokuroria në thonjza, nëse mund ta themi, ka duart e lidhura për të marrë një vendim final lidhur me çështjen. Ndërkohë sa u përket veprimeve hetimore brenda territorit shqiptar. Është një laborator privat, shtetëror, i kemi këto informacione? Në dijenin time është institucion shtetëror. Megjithatë, nuk mund të them diçka të prerë, sepse është duke, domethënë, nuk është konfirmuar nga ana zyrtare, por burimi i zyrtar më thonë që është institucion shtetëror. Ndërkohë sa i përket veprimeve hetimore. Sa njëjti ku e qoi kryeministri? Këtë unë nuk di ta them. Mirë. Pyesni kryeministrin, zoti Gjata. Në sot, ta nuk ke informacion se gazetarë? A ka që gjokë ndërkohë që sa u përket veprimeve në territorin shqiptar, janë pyetur gjithë personat që kanë dieni, që nga Albert Veliu, i cili tashmë ndodhet në Kosovë dhe po shqyrtohet kërkesa e tij për azil politik, janë pyetur deputetët e Partisë Demokratike dhe eksperti ligjor, janë marrë në pyetje edhe persona të tjerë cilët mendohet që kanë dieni, nuk është pyetur deri më tani personi me emrin Ermal, i cili sipas audio përgjimi dhe sipas Partisë Demokratike rezulton një zyrtar i lartë i policisë së shtetit, por nuk është identifikuar deri më tani. Prokuroria e krimeve të rënda i ka kërkuar zyrtarisht Ministrisë së Brendshme informacion për të gjithë personat zyrtarët e policisë në qarkun e Vlorës me emrin Ermal dhe funksionet përkatëse që kanë patur, janë duke pritur përgjigjen dhe më pas të kenë edhe veprimet e tjera. Ndërkohë që janë marrë edhe qelizat telefonike, tabulatet telefonike të Albert Veliu dhe të personave të tjerë. Në këtë fazë është hetimi i prokurorisë. Kisha një, po i drejtohesha Lubonjës, edhe më pas sigurisht jemi në gjithë këtu për të folur. Ndërsa opozita e kërkonte në sallë dorëheqjen, ministri i Brendshëm zoti Gjafaj, siç e pam edhe në materialin ton, shfaqet me ambasadorin amerikan dhe me një mesazh të qartë. Koment? Po, ca komende. Për mua është e turpshme, mos na ardhë më ambasador amerikan tjetër si ky, që ose do mendimin tim, trosh fare. Po, nuk është problemi se është ky, po është problemi se jemi ne që e japim këtij pushtetin. Edhe këta, e përdoren pastaj edhe bëhen si guvernator pa përgjegjësi, kam thënë, protektorat ose protektor pa përgjegjësi, se kur je në status protektoratit, paktën ai që të ka vënë në status protektorati, mban përgjegjësi për atë se si ecën puna në protektoratin në rastin konkret Shqipëria, sikur të ishte protektorat. Ndërsa këta s'kan as përgjegjësi, ky do ikim mas një muaj na lak të çorbën me reformë drejtësinë, që ose është vetëm ky, se s'është vetëm ky që është hartusi, po ky është një nga mbështetësit dhe s'man asnjë përgjegjësi. Fare. Ndërkohë që në një demokraci mban përgjegjësi, në shkuptim mban përgjegjësi. Po një parti politike shkon në votim, nuk të votojnë më, për shembull. Apo ke përgjegjësi ligjore, sepse ke shkaktuar 1, 2, 3 shkelje dhe kupton, ndërsa këtu, domethënë as s'mban asnjë përgjegjësi. Po sikur dali, supozojmë që Xhafa ai, se unë kam shumë vështirë ta besoj këtë historinë që ky vllai i Xhafës që nga zëri i vllait Xhafës atje, se sikur mos ishte vërtet zëri i vllait Xhafës atje, ishte shumë e thjeshtë puna fare, mundi. As ky nuk ikte, as ky nuk do të ikte ky, as do të çon në Itali, as ky Veliu, s'do kishte nëse kanë vënë një aktor do zbuloje aktori, domethënë është çik absurde, ai duhet rrinte këtu të ballafaqoheshin, ka procedura të tjera. Domethënë ka procedura të tjera për ta zbuluar atë. Nëse është apo s'është zëri i tij, s'ka nevojë. Kjo është gjithë një skenim. Tani si mund bëhet një ambasador bashkëpunëtor në një skenim të tillë? Është turp i madh, turp i madh. Kupton? Edhe pse thot atë fjalën që
drejtësi e pavarur, atë e kuptojmë në dyja, domethënë e pa ndikuar drejtësia, se kush e drejtëson, ndikon ka drejtësi nuk e dim, e ndikon maggioranza, e ndikon opozita, apo e ndikon ambasadori, se më duket se më shumë nga gjithë, po e ndikon ambasadori, edhe flet për drejtësit pa indikuar, edhe flet edhe e ndikon, kupton? Se ambasadori, arriti deri aty, domethënë se unë nuk po them se du me dalë mbrojtja aty llallës fare, po domethënë të dalësh aq hapur kundra një prokurori, sikur ky që ka më i demonizuar në gjithë Amerika, pas ka problemin më të madh që i hoqi vizën që nga një Adriatik llalla në Shqipëri. Që unë nuk e di a është Shqipëria në listën e Amerikës, jo më një Adriatik llalla prokurori i Shqipërisë, e kupton? Këto duket qartë që janë punë ambasadorësh në një protektorat, në një republikë kështu ambasadorës që kemi ne, se në vend tjetër nuk të lë njeri të nxjerrë si non grata, po të ndërhysh në këtë forma. Dhe unë mendoj që tu ka dhe mbështetjet hapur, ka dhe politikë, se tani ata 2-3 muaxhedinët që na u sollën ne këtu, sigurisht ishte një nder i madh që i bëm edhe SHBA-së edhe Amerikës. Tani dëgjova, ose pash më mirë them, një lajm për këta terroristët, kupton, që të penduar, nuk e di eksakt se çfarë statusi, po terroristë që do të futen këtu në Shqipëri. Në një vend kaq të vogël, domethënë, do thuash ti po ç'a të keqe ka. Po ata që nuk i pranojnë, pse nuk i pranojnë? Sepse e para se e para jemi një vend i vogël që s'mbajmë dot kaq shumë, kaq tension, se është tension ajo. E dyta, ti ke edhe në marrëdhënie botërore me shtete, se gjithë shtetet luajnë marrëdhënie botërore, edhe qoftë me Iranin apo qoftë me e treta është rrezikshmëria, potenciali i rrezikshmërisë. Domethënë, më përpara mos harroni që donin na sillnin armat kimike, po më këtu. Plerat kimike na i zmontonin këtu. Domethënë nëse trajtohet vendi kështu, si një kosh plerash. Dhe nëse edhe politikanët e shfrytëzojnë si një minier bashkë me oligarkët që kanë rrethërotur për ta shfrytëzuar këtë vend për t'u pasuruar, siç po e shfrytëzojnë, ndërkohë që shqiptarët po ikin, atëherë kjo është katastrofë. Unë mendoj kështu, që domethënë ky ambasador mos na ardh tjetër si ky. Qartë. Gjata, ta fillojmë pak me... Andikon, për shembull, me që si jurisje në sistemin e drejtësisë, fakti që ka një çështje Agron Xhafa, po ka një mbështetje amerikane ndaj ministrit Xhafaj. Po janë dy çështje ndara. Mbështetje atëherë i bie që ambasadori amerikan nuk ka takuar ministrin e Brendshëm, po ka takuar vllajin e një dënuari për trafik ndërkombëtar kokaine. Jo, më kupto drejtë, nuk e po them unë. Pra, nëse ta shikojmë nga ky këndvështrim, i bie që shkon ambasadori amerikan, takon vllajin e një dënuari edhe bin rahat tër i dënuari, familja e gjithë, se s'ka kush na prek, s'ka kush ta bën gjë. Edhe prandaj duhet ta kishte menduar më përpara edhe këtë ambasadori para sa shumë. Megjithatë. Mendosh e vërtetë është nga ana e Xhafës, fakti që e mbështet kështu për shembull ambasadori dhe e ka një vërtet humbur opozita. Sepse unë s'kam qenë aty kur është bërë biseda midis aty kur është përgjuar midis dy personave. Nuk kam qenë dhe nuk mund të them kush është e vërteta, por logjika, do ndalojmë mbi faktet që kemi të logjikojmë. Së pari, në jurisprudencë, po u shkelen procedurat, ke një proces të parregullt ligjor. Po ka proces të parregullt ligjor, ka rënë thelbi, ka rënë përmbajtja, s'mund gjesh të vërtetën kurrë. Ku janë shkelur procedurat? Ai shkon në 10 darkës, bën në një justifikim që po bëj denoncim për kallëzim të rrem kur askush kishte bërë kallëzim për të. Megjithatë, shkon atje dhe në 10-11 darkës thot depozitova zërin, sipas asaj ai ka dërguar një CD atje, ky është zëri im, dhe i rrin gaditu prokurorët, del prokurori 11 natës në punë atje. Madje, pa i lem to, që u hodh shorti, u caktu se gjitha në detyrime ligjore këto, u caktu me short prokurori, filloi çështjen, bëri regjistrimin dhe mori atë zërin e tij, pyeti çka kishte dhe iku të nesër në urgjencë nisen për në Itali. Ndërkohë, cila duhet ishte procedura? Dhe pasi i bëri gjitha këto, çështjen ja çoi prokurorisë krimeve të rënda, se e dinte që s'është kompetencë. Po mirë, ky në 11 natës nuk e dinte që nuk është kompetent, në 12 natës pasi i bëri gjitha këto, u kujtu që s'është kompetent. Por, prandaj do të që në atë moment thoshte shko në prokurorinë e krimeve të rënda. Ta zem, një kjo. Pa fol për atë. Dinte ky që po vlonte Tirana, kishin pranuar të tërë që ky është dënuar me 7 vjet burg, vjen prokurori le këto, të gjitha dhe ti nuk i ve dorën, ore hajde këtu thirr një policistë ti e dënuar në Itali. Edhe këtë po e heqim. Fakti është kush është shkelja më e madhe. Detyrimi ligjor të bëj ballafaqimin. Nuk kam qenë unë këtu në studion e hapur përballë Fatos Lubonjës. Nuk kam qenë unë. Dakord, hajde ulemi ti ballafaqojmë.
Kjo është detyrim ligjor, duhet ta kishte bërë. Në të njëjtat kushte me të njëjtat mjete dhe i ka mundësi. Sa shkojnë në Itali, por kur kishin shkuar në Vlorë, të njëjti lokali kishin ul. Atje. Procedura tjetër që është shkelur. Pse nuk hetohen, a kanë folur në telefon që është një hetim shumë i thjeshtë. A kanë folur, ka një aty që e ka marrë në telefon të dëgjohet vetëm zëri këtij vlonjat, si quhej ky babale. Atje Veliu. Dhe nuk e kishte me viva, nuk dëgjoi tjetri. Po ama është shumë e thjeshtë nga prokuroria ta kapme. Kë ka folur në atë moment në telefon dhe kush ka qenë në atë numër? Dhe tjetra, në qoftë se kanë qenë afër, qoftë edhe kaq larg, kapen ato dy telefona që kanë pas të persona, janë apo nuk janë. Tani, janë kërkuar, thuhet gazetarëve janë kërkuar, kur të vijë përgjigja ta shohim ne. Deri tani, pra këto hetime duheshin bërë. Po çka ka ndodhur? Unë marr një CD si prokuror, që i kujtosh zëri aty hajde gjë dhe nuk i tregohet askujt se si e ka marrë atë, çfarë është, nuk bëhet transparente asgjë. Marrë dhe atij zotris, që ishte, dhe i çojnë në Itali. Nesër, laboratorët, dhe kështu do thonë, laboratori ndërkombëtar dhe kulmi ishte deklarata prokurorisë, se e tha dhe një portal, një gazetar shkruti, kishte shprehjen, e kemi dërguar në një laborator ndërkombëtar jashtë shtetit. E shkreta prokurori. Megjithatë, tani çfarë do thotë laboratori këtë thotë, o zotri, mu më ke sjell CD-n me 2 zëra, më ke sjell edhe këtë incizatorin me 2 zëra, dhe them që nuk janë të njëjtit, bie fjala. Po se kush janë ato 2 zëra, unë se di, se në rregull laboratori është mekanik. Prandaj të gjitha këto shkelje çojnë në rrëzimin e thelbit, në rrëzimin e përmbajtjes. Prandaj them, pse prokuroria duhet ta bënte këtë? Pse duhet i hynte kësaj aventure prokuroria? E kulmi ishte një ato të deputetët Partisë Demokratike kishin nxjerrë, domethënë çka ka qenë në hënë e martë, nuk e kujtoj. Edhe vetëm as 20 orë shkoi prokuroria atje dhe i mori atë çfarë kishin paraqitur ata, audiopërgjimin. Por pse prokuroria hyn në gjitha këto shkelje procedurale? Kjo vjen që nga zgjedhja e prokurorës së përgjithshme, e cila ka jo vetëm që emron e shkarkon si të dojë prokurorët, kundërshtim me ligjin, po ka një kompetencë shumë të fuqishme në dorë, si kompetencat kalimtare. Ajo ka të drejtë, ju bëj dosjet se cilit prokuror në Shqipëri dhe të dërgoj vetingut. Si dikur dosjet ku ishin dosjet e kuadri që quheshin, që shkrute çfarë do ta, kjo burri mirë, kjo është i keq, ky e do partin, ky se do, dhe ta çonte atje, të merrte në qafë, çonte nga Tirana bie fjala në hidrocentral punoje. Kështu edhe kjo prokurore tani i ka dorë, prandaj edhe prokurorët, si thuash, ka degeneruar prokuroria në urdhër politik. E çfarë besimi ka mund se do nxjerrë nga audiopërgjimi të vërtetën apo jo? Jo, nuk ka paragjykoni, apo mund të themi që është paragjykim. Logjikisht, hajde më jemi me marrëdhënie ku janë procedura. Ku janë procedura. Një minutë, do ta japim një. Ta mbaroj, më fal, ta mbaroj. Themi edhe tek ajo, si u that, përkrahja që i bëri ambasadori. Tani, përsëri gjithmonë shkojmë logjikisë, ne jemi aty brenda, nuk ka kështu. Fillojmë, qykur Shqipëria u mboll cep me cep me drogë, me kanabis. Nuk pati asnjë deklaratë nga ambasadori. Nuk e di as nga ambasadori SHBA-së, po sidomos nga ambasadori amerikan. Apo ndodhen skandale njëri pas tjetrit. Shkreti ambasador plasi të fuste në burg një peshk të madh, po si duket tu është Shqipëri, kjo tregon që se njeh Shqipërinë. Jo vetëm që syrin në burg njëri, po dhe ato që vërtet akuzohen për drogë, që është ai Balili, si e ka ai që kërkohet ka 2 vjet. Eskobari Ballkani. Ku di unë. Apo një Kanani që shkruajnë gazetat. E qanë. Nuk e di si është historia. E kapën turqit atë. E kapën turqit, okej, pas gjene pak s'kan kapur turqit. Kush e di sa të tillë ka që nuk i kap policia shqiptare. Ndërsa i kërkonte, një herë tha do hyn peshqit e mëdhej, do hyn politikanë, do bëjmë spakun, asgjë nga këto, jemi pa gjykata. Pastaj u vu prokurorit përgjithshëm sepse kishte një konflikt, pati një konflikt me prokurorin e përgjithshëm, që i cili ndërhyri për të mbyllur një hetim, as ajo nuk eci, aty kaloi pastaj te ministri brendshëm, ku tha shqip, sa i flet edhe shqip që ka të dhëna tha nga OJF-t, se ku janë këto OJF, hajde gjeje, po ka të dhëna nga OJF, si duket tani këto agjencitë e inteligjencës quhen OJF. Dhe ka dhëna që gjyqtarët tha kanë marrë rishvet. Po s'qa u kokën gjykata, nuk ka shu, s'pyti fare pra më të. Tani shkon në zyrë të ministrit brendshëm atje, duke ditur pozitën që ka dhe shetit me makinë. Tutem tani, këta nivele fare tuta. Janë edhe fyse tani për shoqërinë. Kam një serim nga burime zyrtare brenda Ministrisë së Brendshme dhe janë për ty Lubonja. Një serim për Lubonjën, qendra kundër ekstremizmit të dhunshëm. Nuk ka synim mbledhjen e luftëtarëve të ISIS në Shqipëri, por parandalimin e ekstremizmit dhe deradikalizimin e personave të prekur. Kjo sipas një soft approach nëpërmjet OJF-ve, programe sensibilizuese, edukimi e tjerë. Na shpjegoni me gjuhë më thjesht thoni se a di që është më thjesht Lubonja. Po a di që është më thjesht plani 2 vjeçar do sjell begatin.
Kjo është më Kjo është gjuhë e drujt që nuk përkthehet dot në se çfarë është kjo, domethënë çfarë, se ne më duket se kemi struktura antiterrorizmit, shiku punon kundër terrorizmit. Qendra kundër ekstremizmit të dhunshëm nuk ka synim mbledhjen e luftëtarëve të ISIS në Shqipëri, por parandalimin e ekstremizmit dhe deradikalizimin. Domethënë, duhet shpjeguar në çik më qartë, apo jo? E para punës, unë nuk mendoj që ne kemi këtu problemin e madh terrorizmin, kanë sa shqiptarë si kanë shkuar foreign fighters, por nuk është aq problem. Ne problemet madh kemi këta që po na vriten për ditë trafikant droge, apo jo? Aty duhet investojmë ne tek krimi që ka kapur shtetin, apo jo? Mund të shpresoj që të ndëgjojnë ata. Dhe këtu duhet bërë investimi. Pastaj, se ç'është kjo, është një qendër kombëtare që e ngrëm ne, apo çështje, apo qendër ndërkombëtare, sepse, siç kam lexuar në media, flitet që do vi dhe Mossadi këtu, apo jo? Do jetë Mossadi te kjo, apo jo? Unë nuk kam, po ne kemi nevojë për transparencë. Kemi nevojë për transparencë, sepse nuk duam që Shqipëria gjoja të mbrojt nga terrorizmi të bëhet target i terrorizmit pastaj. Të zbrazët nga shqiptarit dhe të mbushet me mujahedin edhe me... Jo, mund të bëhesh target edhe i terrorizmit në këto raste kur ti bëhesh më katolik se papa. Sepse ata që nuk i pranojnë mujahedinët, Gjermanët edhe Rumunët e tjerë, e ka një arsye, Amerikanët, edhe përpara në kohën e Berisht, Amerikanët për 2 ujgur nuk i pranuan. 2 ujgur duhet hynin në Amerikë, nuk di të them eksaktësisht për çfarë arsye, nuk i pranuan, këtu i morëm në gjithë ujgurët këtu. E keni parasysh që janë ujgurët, janë ata terroristët që vinin nga Guantanamo dhe duhet shkonin 2 në Amerikë si pranuan. Ne i marrim gjithë ujgurët këtu, gjithë mujahedinët këtu, u s'kam asgjë në kuptimin, por ajo që më shqetëson është ky servilizmi, kjo mungesë e dinjitetit, kjo hajde si dhe armët kimike dhe çfarë duhet këtu, që në këmbim merr legjitimitet Edi Rama me shok, që të na sundoj ne siç kemi bërë gjithmonë, se kjo është histori e vjetë edhe përpara, kupton ti, në vend që ti shërbesh vendit tënd dhe ta marrësh legitimitetin nga punët e mira që i bën shqiptarëve, e merr legitimitetin nga ambasadori amerikan, nga kja se sjell ujgur, sjell mujahedin, sjell armë kimike, sjell ku diun çfarë sjell, plerat këtu, kupton ti? Ky është problemi në thelb. Pastaj konkretisht, ne kemi nevojë për transparencë kur merren këto vendime, kush i merr këto vendime, ne kemi nevojë për transparencë publiku, kurse dim ne, ja, dini gjë ju për këtë që me bashkë. Unë pash në media që mund të vinë ata një pjesë cilin njerëz të ISIS-it këtu. Më duhet ja fjalën Pupurit vetëm nëse ke ndonjë informacion që do na duhet. Jo, vetëm një sqarim shkurtimisht tani dhe ma lejo. Zoti Gjata tha pak më parë që prokuroria kështu ju thot gazetarëve. Unë zoti Gjata ka mbajtur, lutem. Më lërë ta mbaroj se kërkova 2 fjali. Personalisht e kam mbajtur qëndrimin tim për prokurorinë për vonesën e saj të pa justifikuar për të sekuestruar audiopërgjimin në zyrat e Partisë Demokratike, kam mbajtur qëndrimin tim sa i përket Fatmir Gjafajt, megjithatë jam po ashtu e palëkundur në qëndrimin tim që ne duhet ta lëm prokurorinë të punoj dhe mos ta paragjykojmë në secilin last. Si punojmë, Klodi, çfarë po punë tash? Në studion e një Vasilit, kundërshtim me gjitha procedurat tani. Një ditë, mbrëmjen që ka dalë audiopërgjimi, pa i hyrë diskutimit është ose jo i vërtet, unë personalisht kam thënë që Fatmir Gjafa nuk do duhet të qëndrojë në postin e ministrit të brendshëm, për sa kohë ka një vëlla të dënuar për çështje të trafikut. Megjithatë, jo gjithmonë vlen fakti që mund ta anatemojmë. Sigurisht unë kam pikpyetjet e mia lidhur me hetimin dhe do duhet ishte vepruar më me shpejtësi, por mendoj që edhe duhet i lëmë kohën që të bëjë. Jo me shpejtësi, nuk ka nevojë hetimi për shpejtësi, transparencë dhe procedurë. Kam pyetje për profesorën e Partisë Demokratike në studio. Opozita, si thashë më parë, vazhdon akuzat e ministrit Gjafajt, kundërheqjen e tjerë, por paralajmëron gjithashtu se prokuroria do dalë në përfundimin se audiopërgjimi është manipuluar. Po paralajmëron gjithashtu që keni një betejë të humbur, pra. Jo, nuk është betejë e humbur. Betejë e humbur nuk është nxjerrësh fakte dhe të faktosh përfshirjen e ministrit aktual Gjafaj të përfshirë në trafik droge. Dhe
humbje nuk është të vlajt, ndjes. Të vlajt ministrit, por nuk është më pak. Është e faktuar nëse një gjykat, është e faktuar, sepse ka qenë, shiko, leta lëmë një anë audiopërgjimin, dhe opozita nuk ka asnjë interes që të nxjerrë një audiopërgjim të rrem, dhe kjo është e palogjikshme. Megjithatë leta lëmë një anë audiopërgjimin. Fakti që vllai i ministrit aktual të brendshëm Xhafaj është i përfshirë në trafik droge, e hedh poshtë të gjithë mundësinë e tij për të mbajtur postin. Ka marrë një dënim dhe ai nuk mundet, nuk ka mbi të gjitha moral të bëj vettingun polici. Është ai i cili merret i cili dënon ata që janë të përfshirë në trafik droge. Është ai i cili bën vettingun polici. Dhe nuk pas ka ky vend një person, nuk pas ka kjo majorancë një person i cili vllai, kushëriri i cilëve nuk është i përfshirë në trafik droge, po duhet jenë njëri me kushërin, tjetri me vllajin, patjetër dhe e mbajnë kaq fort karriken. Kaq shumë ju dhimbset karrikja përballë fakteve, përballë audiopërgjimeve, përballë konkrete tek audiopërgjimi. Ju keni indicje, keni ku e bazoni faktin që thoni që prokuroria do të dalë me këtë përfundim? Ka indicje sepse nuk ka prokurori. Nuk ka shkelja e para, shkelja e procedurave për sa i përket vazhdimësisë, vimësisë të hetimit, nga fillimi deri në fund. Sepse fundi dihet përderisa ne po shohim si po shkon procesi në vimësi. E para dhe e dyta, si mundemi ne të besojmë më në hetimin e kësaj prokurorie? Si mundemi ne të besojmë në këtë sistem drejtësie? Është e pamundur. Dhe kjo e gjitha çon përfundimin që nuk mund. Më fal për ndërprerje. Kush na garanton ja me qenë se Klodi? E ke parti, e ke dëgjuar zërin e tij, si di që ja ka dorëzuar prokuroria, si kujt është ai zë? Se se bën transparente prokuroria, se çasi di e ka quar atje? Në një reagim zyrtar, prokuroria ka thënë që ne kemi kapur qeveria, Klodi, këtë nuk e ndalon dot, mu kjo është. Për katës është marrë zëri Agron Xhafaj. Sigurisht pajtohem me ju që Agron Xhafaj, të lutem, që Agron Xhafaj do duhet të përballë dhe të ballafaqohej me Albert Veliun, si kurse ndodhi në rastin e Tom Doshi. Kjo nuk është bërë, që ballafaqua dhe përballë me Durimamin. A është bërë ballafaqimi në gjithë kushte? Po kjo nuk do të thotë që mund të mos bëhet në të ardhmen. Mirë, çfarë të ndodh nuk e di, a është bërë apo jo? Jo, deri tani nuk është bërë, është fakti njohur publikisht. A rrezon kjo ekspertimin? Domethënë, të tërë procedurën e ekspertimit, nuk është puna e ekspertimit si ekspertim me vete. Edhe një herë thash, unë qoj një CD aty, jo, thonë sërë zërë i shlim gjatë, po që ati laboratori, se kush jam unë. Pastaj ka një problem se tash i po hyme kemi... Pra ne pa i themun, a rezon procedurën e prokurorisë kjo që nuk është zbatuar procedura e ballafaqimit, tërë procedurën e ekspertimit, a rezon apo jo? Këtu dalim. Këtë është, më falja. Unë desha të them këtë që, sepse, si që kemi lexuar dhe parë, domthon ky Veliu, i famshmi, ky është arrestuar qysh natën masi ka bërë denoncimin Agron Xhafaj, këtë denoncimin e famshëm që ka thohet që ka dhënë dhe CD-n, është arrestuar ky. Domethënë, lind pyetja, tash këto janë gjithmonë nga e dinin ata që nga e dinte ai e parë që tha është ky. Apo jo? Domethënë, ose kam qenë bashk dhe e ka regjistruar dhe atëre, ose në qoftë se s'ka qenë bashk, aq më tepër, unë mendoj, logjikisht, do të rria aty dhe nuk do ikë as në Itali, do të rria t'i thoj, hajtë më këtu të ballafaqohemi, më vërtetosh që ku më akuzon. Dhe këtu ngrihen pikpyetjet më, nuk ke sesi. Kjo rrezon tërë procedurën e ndërmarrjes së ekspertimit. Se po t'ishte një skenim që e ka bërë PD-ja me një aktor dhe apo jo, pse shkun të ky? Ku e mori vesh, të tjerët se ishte pikrisht Veliu. Nën kuptohet që Xhafaj e ka ditur që është ky. Atëherë ky diçka ka aty. Nëse Fadil Xhafa do të shëndon ndërheqjen dhe hetimi do të kryhej nga një prokurori e pavarur, madje dhe me mbikëqyrjen e ndonjë prokurori të huaj, siç ka ndodhur në raste tjera. Dhe nëse zëri do të merren në procedurën e kërkuar, ka të drejtë avokati dhe nuk kundërshtova as pak ato çfarë ai tha. Jo, asnjë të kundërshtova. A di ku qelluam, sepse unë thash,
Pse nuk zbardh tabulatet e bisedës së këtij babales? Janë kërkuar, janë duke u kryer. Po për një ditë jepen ato Klodi janë kërkuar. Prandaj të thash këto ju a thonë ju gazetarëve, jo për fytyrë, më kupto drejt. Ju a thash sepse prokuroria ç'a thot? Janë kërkuar i thonë gazetarëve. Po për një ditë merren ato tabulatet, për një ditë merret nëse në këtë moment mund të jetojnë bëjnë lidhjet kush ka folur me kë, si ndërton një skemë në këtë moment nëse ka një gjatë celulari i Klodit dhe joti mund të merren nesër pavarësisht e thotë po kanë qenë kaq metra larg njëri tjetrit të dy celular, të dy numra. Zbulohet, pse se bën këtë prokuroria? Sigurisht, nëse ka vullnet pa diskutim që bëhet. Por këtë gjë ka kërkuar mendon ti kjo prokuroria ka vullnetin për të hetuar ministrin e Brendshëm, vllajin e ministrit, sepse bie ministri i Brendshëm nuk mund të vllai. Me vonesë dhe këtu nuk kanë çfarë ishtojë më shumë asaj çfarë un ka mbajtur në qendrim publik. Më kupton? Por ajo çfarë sigurisht që idealja do të ishte që Agron Xhafaj të përballej me atë zotrin tjetër. Jo idealja, jo Idealja do të ishte që edhe Ligjoria. Idealja është vetëm perëndimi i diellit, e paparëndruar do të ishte që Fatmir Xhafaj mos ishte më ministri i Brendshëm dhe do duhet kishte ikur që në momentin e parë. Në rregull, e tjera me radhë. Dhe nëse flasim për ideale dhe ligjore, vazhdojmë pa fund. Zhvillimet në vazhdim sepse kjo temë është pak na kthen dhe rikthen pothuajse në të gjitha argumentet dhe nëse nuk ka një zhvillim, nëse nuk ka presidenti këshia krijon kjo. Po nesër ky tjetri mund dënohet pafajësisht ore? O do dënohet ky Veliu? Po, për gënjeshtër, po. Apo jo, dënohet. Po, imagjinon sikur tjetër pa drejt, dënohet pafajësisht, sepse sakrifikohet një njeri, kupton atëherë e kalon krimin ndjell krimin, thot një fjalë ka thënë Davidi. Edhe është problem. Ritransmetimi i këtij emisioni sonte rreth mesnatës dhe nesër në orën 15 takimi i ardhshëm me studion e Hapur zitën e hënë, natën e mirë dhe faleminderit që na ndoqët. Faleminderit Lala, faleminderit Lubonja, Gjata, faleminderit Pompuri. Natë e mirë të gjithëve që na ndoqët.